Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, nderuar teleshikues. Mirë se erdhët në Top Channel. Është dita e 9 nga Jonat Tragjike. Është dita e 9 edhe sot kanë vazhduar shëmbjet, kanë vazhduar inspektimet dhe kanë vazhduar edhe evidentimet dhe bilanci i dëmeve. Dhe fatkeqësisht sa më shumë verifikime dhe inspektime kryhen në terren, aq më shumë rëndohet bilanci i dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit. Faza e tretë, jemi në fazën e tretë, ajo është e rindërtimit të banesave, ndërkohë që këto dy fazë të para po mundohet gjithsesi të dyja qytetet, Tirana, Durrësi, por edhe qytetet më pak të prekura, ti rikthehen dal nga dal jetës në këto dy fazat para. Ne do të vijojmë të flasim edhe sot në për tërmetin tragjik, shkatërrimtar, pasojat e tij, menaxhimin e krizës, hetimet nga prokuroria, siç thash, megjithatë mbetet lajmi i mirë që duket sikur jeta po i rikthehet normalitetit. Sot është zhvilluar seanca e parë pas tërmetit të fuqishëm, ku vendi zgjodhi sot kryeprokurorin e ri me anë të një votimi të fshehtë. Ai do të jetë Olsian Çela dhe do zëvendësojë në këtë detyrë Arta Markun. Gjithashtu sot u zgjodhen meshorët dhe anëtarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Pra, ka filluar dhe aktiviteti institucioneve të hyjë në një hulli të normalitetit. Por ne do të flasim për tërmetin, pasojat, menaxhimin, siç tham, edhe në hyrjet e emisionit. E fillojmë me evidentimin dhe bilancin e dëmeve deri sot. Ka shkuar në mbi 4.000 numri banesave të inspektuara nga 83 ekspertë të huaj dhe ata shqiptar në Durrës, Thuman, Shijak, Kruj, Kurbin, Tiranë, Kamës, Vorë dhe Lezhë. Në bilancin zyrtar, por para prak të punës deri në orën 18 të ditës së njëjtë në të gjithë qarkun Durrës, nga data 29/11/2019 deri në 05/12/2019 janë shëmbur gjithsej 28 objekte, bashkë me shëmbjen sot të objektit 3 katësh në Shkozet. Konkretisht 10 objekte në qytetin e Thumanës dhe 18 objekte në bashkinë Durrës. Përsa i përket bilancit paraprak të inspektimeve, të dhënat janë si në vijim: Bashkia Durrës 1267 objekte të inspektuara, 406 të pabanueshme, 70 për të prishur. Bashkia Kruj 2185 objekte të inspektuara, 748 të pabanueshme, 8 për të prishur. Ndërkohë në qytetin e Krujës po bëhet edhe studimi gjeologjik i kalas, si dhe ka përfunduar inspektimi të gjitha godinave publike. Bashkia Shijak 1497 objekte të inspektuara, 817 të pabanueshme, 285 për të prishur. Ndërkohë në kryeqytet Këshilli Bashkiak i Tiranës pranoi akt konstatimin e Institutit të Ndërtimit që e shpalli të pabanueshme godinën numër 15 në qytetin Studenti. Si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit, bashkia vendosi që ta shëmbë atë për të mos e rrezikuar jetën e studentëve. Këto janë shifrat dhe statistika deri tani. Ju prezantoj të ftuarit e mbrëmjesës sot. Me mua është Blendi Klosi, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Andi Bushati, opinionisti i programit Open, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Neritasi Amini, Eksepikal, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Iris Luarasi, pedagogik gazetarës, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Në lidhje të drejt për drejt në studio paralele me ne është Markel Baballëku, inxhinier strukturist. Mirëmbrëma. Faleminderit që riktheheni në Open, inxhinier. Faleminderit për ftesën. Me sa di sot keni qenë edhe në terren, ndoshta më pas do na shpjegoni diçka më shumë për situatën. Gjithsesi, emisionin dua ta filloj me një lidhje drejt për drejt me gazetaren Anila Hoxha dhe pyetja e parë është çfarë po bëhet me hetimet e prokurorisë. Mirëmbrëma Anila. Mirëmbrëma të gjithëve. Gjendem në lagje numër 5 përpara një pallati që gjithashtu është vendosur shirit dhe banorët janë larguar. Mes banorëve që janë larguar nga ky pallat është edhe kryeprokuroria e Durrësit, që është pjesë e grupit hetimor që po heton çështjen e tërmetit. Këtë gjë ma thonë banorët e ndërtesave përbri pallatit të braktisur. Në lidhje me grupin e hetimit, ditën e sotme, grupi i hetimit sipas burimeve të mia, jo zyrtare, ka vendosur të bashkojnë në një dosje të vetme 7 çështje, 7 shembje godinash, në cilat pati viktima, dhe konkretisht shëmbjen e ish tropikalit, shëmbjen e Miramares nga tërmeti, rrëzimin e ish Villa Palmës, 6 katëshin të stadiumi, shëmbjen e godinës 4 katëshet të ish këneta banesa familjes Lala,
godina e shëmbur nga tërmeti tek lagja e njohur si 2 gjelat, dhe godina brenda Kavalishencës ku humbi jetën një zyrtar i policisë së shtetit. Të 7 këto çështje që janë me viktima janë bashkuar në një, ka patur një mbledhje të gjatë, ku sigurisht sipas burimeve jo zyrtare të prokurisë Durrësit ka marrë pjesë edhe zonja Anita Jella, që në fakt aktualisht gjendet mes 2 tërmeteve, nga njëra anë si një banore që pret të inspektohet ky pallat dhe nuk është vendosur ende se nëse në këtë pallat ka nevojë apo jo për të rikonstruktuar apo për të shëmbur. Nga ana tjetër ajo gjendet edhe në internet në thonjza është në pritje të vettingut. Gjithashtu, në lidhje me ka një vendimmarrje tjetër nga grupi i hetimit i prokurorisë së Durrësit, natyrisht sërish në rrugë jo zyrtare. Grupi i hetimit ka vendosur që të hetojë veçmas çështjen e shëmbjes së 70 objekteve në qytetin e Durrësit. Të gjitha këto do të mlidhen fashikujt pritet të referohen nga policia e Durrësit pranë prokurorisë, që janë një grup prokurorësh të tjerë, dhe banesat e dëmtuara do jenë do ketë të ndara 3 kategori çështjesh. I është kërkuar policisë së shtetit dhe janë bashkangjitur oficerë të policisë së shtetit që i përkasin krimit ekonomiko-financiar. Përsa i takon bashkimit të 7 fashikujve ku ka viktima, ka përfunduar sekuestrimi i dokumentacionit dhe historiku i secilës prej këtyre ndërtesave të rrëzuara nga tërmeti. Ndërkohë, janë bashkangjitur prokurorëve ditës sotme, edhe pse sikur ndërthuhet pak me vonesë, ekspert nga Instituti i Rindërtimit, të cilët do të vazhdojnë dhe do të marrin pjesë në këqyrjet që zhvillojnë oficerët e policisë gjyqësore përpara se objektet të shëmben. Në fakt, mes njerëzve që tërmeti i ka prekur është edhe ish prokuroria e përgjithshme zonja Arta Marku. Burimet të Gardës Republikës më thonë se që pas tërmetit, ish prokuroria e përgjithshme Arta Marku u thonë nga Shkodra drejt Tiranës, sepse objekti ku ajo tonë të meqera në Tiranë është dëmtuar nga tërmeti, edhe këtë rutina do ta ndjek deri nesër në orën 12, ku dhe do të jetë ceremonia dorëzimit detyrës, dhe në zyrë pritet që të shkojë në orën 12 të drekës, të shkojë kryeprokurori i ri, i pari me mandat 7 vjeçar, zoti Orsian Çela. Ndërkohë të njëjtën gjë thonë dhe burimet të prokurorisë së Krujës. Pra do të ketë një veçim çështjesh për fashikujt ku janë evidentuar viktima, do jetë një hetim tjetër, megjithatë sërish veprat penale bëhet fjalë për të njëjtat vepra penale, për të 3 kategoritë e dosjeve, pra veprat penale për të cilat pohetohen të gjitha këto çështje në qytetin e Durrësit dhe jo vetëm, janë ndërtim pa leje dhe shpërdorim detyre. A ka deri tani emra të evidentuar për të marrë në pyetje, apo si njerëz që kanë ndjeni për ngjarjet e tjerë? Kanë dalë deri tani emra apo lista me emra për të hetuar pra njerëz për të marrë pyetje? Për shkak se shkaktuar që dhe janë bashkangjitur. Po. Për shkak se grupit e hetimit janë bashkangjitur dhe oficerë të policisë gjyqësore të krimit ekonomiko-financiar të policisë së shtetit, sikundër mu tha në rrugë jo zyrtare, pritet që mes personave që do të pyeten, veç ndërtuesve, përsa kohë janë sekuestruar një mal me dokumente në disa institucione, pritet që të merren në pyetje edhe disa banorë, veçanërisht përsa i takon një kategori objektesh për të cilat ka patur pretendime se ka patur ndërhyrje në këto objekte, ndërhyrje natyrisht të palishme, dhe sigurisht do të referohen dhe do të merren dhe dëshmitë e këtyre qytetarëve. Nuk mund të flitet ende me emra të përveçshëm se kush do të jenë subjektet apo personat fizik që do të merren në hetim, por e rëndësishme është, me sa po kuptohet, është se së shpejti do të ketë zhvillime të reja në fushën e hetimit për se takon ndërtimeve të palishme, mënyrës se si janë dhënë disa leje dhe mënyrës se si është ndërhyrë në disa objekte këtu në qytetin e Durrësit, të cilat më pas janë shembur nga tërmeti. Faleminderit Anila Hoxha për raportimin, di që do të ndrosh pozicion, do jesh duke raportuar pak më vonë diku tjetër, kështu që linja kalon në studio. Faleminderit për raportimin e parë gjatë mbrëmjes së sotme. Klosi, qarkullon një lajm se edhe shtëpia juaj është dëmtuar rënd nga tërmeti, është e vërtet? Ja. Nuk është dëmtuar, është patim plasaritje, që ishte pjesë e asaj traumës parë dhe familjarë dhe gjithë familjeve që u tronditën ai shumë. Edhe duke qenë kat në 8 dhe momenti i tërmetit ishte jo shumë i thjeshtë për të kaluar me fëmijët vegjël në shtëpi, po besoj që jeni kthyer në shtëpi. Se lajmi ky ishte që është dëmtuar shtëpia dhe familja nuk kthehet. Ishte dëmtuar për shkak të fëmijëve. Ishte plasaritje në mur, po besoj që ajo në fakt që duhet të themi tani është kanë ardhur ta inspektojnë pallatin? Po, kanë ardhur ta inspektojnë pallatin.
Dhe është certifikuar si? Është certifikuar si rregull që nuk ka asnjë shqetësim. Familjet janë kthyer të gjitha aty, se një nga fenomenet për cilën e kemi folur gjatë dhe dia është ky besimi tek inspektimi I inxhinierëve. Ajo që do doja të thoja është se unë tani po vi sapo kthehem nga Durrësi, era direkt nga Durrësi dhe ishim duke ndjekur me shtabin atje të qytetit Durrësit, shtabin e përgjithshëm për pjesën e Durrësit, këtë ndjesi që kanë qytetarët, pasi e vërtet që ditën e parë shumë mbadhesa u cilësuan si të dëmtuar, qoftë me ndëndime të vogla, por tani një grup I madh ekspertësh, për 83 ekspertë nga 8 shtete të botës. Pra, janë ardhur në ndihmë të ekspertizës shqiptare, instituteve shqiptare dhe inxhinierëve shqiptarë, ndërtuesve shqiptarë cilët po inspektojnë në masë të madhe këto pallate. Dakor, po ka ndryshuar gjë se kjo ka ndodhur që në fillim. Në fakt tani po do një fenomen tjetër që në fillim u quajt si gjë pak më e vogël, tani po presin gjithë ekspertizën edhe unë shikoj edhe nga numri I familjeve që duan të sistemohen për hotele, në qoftë se në fillim mendonin se mund të vazhdonin të jetonin në shtëpitë e tyre, tani që të gjithë janë të kujdesshëm karshi pallateve, kaloja faza parë ndjesisë parë, dhe tani ka kërkesa akoma që duan të sistemohen në për hotele, ne përpiqem të sistemojmë në hotele ata që realisht kanë shtëpi të dëmtuara dhe të fillojmë të... A ka njerëz që kthehen në shtëpi? A ka njerëz që besojnë te certifikimi I inxhinierëve? Kjo duhet të thënë që certifikimi I inxhinierëve, ekspertëve vendase tuaj, në fazën e parë ishte një inspektim I parë, tani kanë hyrë në inspektime të vërteta dhe rezultatet janë realisht të kënaqshme, janë inspektuar në të treja... Çfarë thotë inspektimet vërteta? Janë rikthyer në të njëjtat të bëra me metoda realisht shkencore dhe me certifikim shkencor nga ekspertët vendase tuaj të plot 4949 objekte, nga cilat ju I dhatë në fakt në disa mijëra objekte të inspektuar në gjitha bashkitë e dëmtuara dhe ka filluar prishja e objekteve të cilat janë etiketuar si me të pabanueshme. Dhe kjo certifikuar nga ekspertë vendase tuaj për të hequr atë ndjesi jo fare të favorshme në qytete ku shikojnë banesa të anuara apo dëmtime dhe pashtu ka nisur një punë e madhe e cila ka të bëjë me pastrimin e qytetit dhe heqjen e gjithë heqjen e situatës panikut brendshëm të qyteteve të dëmtuara nga tërmeti. Ajo që pyet ty për familjen time besoj është shqetësimi për gjithë familjet e qytetit, që ka ardhur koha që realisht ne të fillojmë të mendojmë që do duhet I kthehemi jetës. Tërmeti datës 26 ishte një tërmet shumë I rëndë dhe ishte një nga ato që të paktën për gjeneratën tonë nuk na kishte ndodhur kurrë në jetë edhe besoj që larg qoftë na ndodhi më, por ama ishte nga ato momente që ne gjykojmë se sa të fortë jemi si shoqëri, sa të fortë jemi si shtet. Ja do diskutojmë tani. Sa të fortë jemi si sistem kontrollor. Dhe ajo që është e rëndësishme. Do ta diskutojmë tani më një herë sa të fortë. Në këtë testim të shoqërisë tonë, besoj që një gjë ishte shumë për të marrë në konsiderat dhe më pastaj hajde të hyjmë diskutimin për detajet. Por ama situatë një solidaritet I qytetarëve me njëri tjetrin, një solidaritet I strukturave hoteliere, por një solidaritet edhe besoj intensiv, solidariteti në Shqipëri është intensiv dhe kohë shkurtër, sa kryeministri sot. Kjo na bëri që krizat ishte e menaxhueshme. Ai do të thoja me një fjali për ta mbyllur këtë pjesë parë, është që besoj që tani mund të themi me siguri që kriza po menaxhohet në dy aspekte. Në aspektin e jetës njerëzore dhe janë me 10.000 njerëz që sot janë të menaxhuar në një mënyrë ose tjetër brenda gjithë situatës. Hotel, çadra, në të gjitha. Hotel, çadra, të akomoduar në për qendrat e palestrat, qendrat e shërbimit social, ata që janë sistemuar në Prizren apo në Korçë. Menaxhimi njerëzve dhe menaxhimi njerëzve dhe menaxhimi infrastrukturës. Pra, nuk është lënë asnjë nga aspektet e një krize, e cila nuk ishte e vogël, dhe këtë duhet ta themi, pra thash, për brezin ton, për gjeneratën tonë ishte mbasë ngjarja më e rëndë që na ka ndodhur ne. Po menaxhohet, deri tani thot ministri Klosi. Po administrohet. Është e padiskutueshme që qeveria është duke përpjekur për të menaxhuar situatën. Është e padiskutueshme që ka solidaritet njerëzor. Dhe ne mund ta shtyjmë këtë situatë duke folur emocionalisht që po, ndodhe një tërmet I madh, ne u treguam vëllezër dhe motra, menaxhuam, ja hudhëm, e kishte faj natyra dhe të vazhdojmë jetën siç kemi vendosur më parë. Po që se do shikojmë në detaje, faktet janë kokforta dhe janë krejtësisht ndryshe edhe nga çfarë tha zoti Klosi. Fakti parë është që të gjitha viktimat u shkaktuan nga ndërtesa të cilat nuk duhet ekzistonin. Dhe nëse ekzistonin, kanë ekzistuar sepse dikush ka shkelur ligjin, dikush ka kryer një krim dhe shteti ka qenë indiferent ndaj saj.
Pra pavarësisht se tërmeti që tërmet, të gjitha ndërtesat pasën dhe përjashtimi janë rrëzuar dhe viktimat janë shkaktuar për shkak sepse krimet të caktuara apo shkeljet të caktuara ligjore nga shteti, nga qeverit jo vetëm e sotme apo dhe më parshme, u anashkaluan. Një. E dyta është që në momentin e parë tërmeti tregoi që ky shtet është shtet krejtësisht pa asnjë lloj kapaciteti për të mbrojtur dhe siguruar jetën dhe pronën e njerëzve. Unë mund të flas gjatë për këtë gjë, është folur sa të duash, por gjëja më e keqe fare nuk është thjesht dobësia e një shteti, sepse qeveria shqiptare është qeveria e një vendi të varfër dhe natyrisht nuk ka të njëjtat kapacitete dhe nuk ka të njëjtin zhvillim, përvojë, ekspertizë që presim nga vendet perëndimore. Por ajo që pam dhe që po shikohet për ditë është që ne kemi një shtet i cili është paramodern, ne kemi një shtet feudal. Kemi kryetarin e qeverisë, i cili është i vetmi, është gjithë shteti, dhe gjithçka tjetër nën të zhvillohet në mënyrë feudale. Analogjia më e mirë do ishte në një fshat diku, në një kohë paramoderne, ndodh një fatkeqësi dhe mblidhen të gjithë burrat e fshatit me në kryeplakun, i cili të gjithë i qetëson, i merr përsipër, i mobilizon dhe të gjithë mundohen ta zgjidhin fatkeqësinë e tyre në mënyrë më primitive të mundshme. Njerëz që nuk janë të përgatitur, nuk janë të aftë, nuk dinë se si, nuk dinë se kur, qysh duhet analizuar këtë situatë. Ne kemi struktura specializuara të cilat janë krejtësisht pa afta. Domethënë nuk ka fjalë tjetër për të thënë për emergjentat civile. Emergjentat civile nuk kishin një helmet për të mbrojtur veten e tyre. Nuk kishin asnjë lloj mjeti, nuk kishin asnjë lloj trajnimi, nuk kishin asnjë lloj aftësie për të përballuar tërmet. Do deshin që të vinin emergjentat civile të vendeve të ndryshme, të cilat filluan operacione të organizuara dhe planifikuara të kërkim shpëtimit. Kurse gjithë situata në momentin e parë nga ana e qeverisë ishte trupa njerëzish, ushtar, policë, zjarfiksa, kompani private, sepse të parat i vajtën në vendin e ngjarjes që kompanitë private, të oligarkëve dhe nuk ishte shteti, të gjithë mblidhen aty dhe me fuqinë e tyre fizike, me atë aftësinë e momentit, futen, kontrollojnë këtu, nxjerrin këtu, bëhen bashkë kujdes e vrat, kujdes nxirre, dhe kjo ka qenë gjithçka derisa erdhën trupat e huaja, ekspertët e huaj të cilët vunë një rregull dhe pastaj të gjitha operacionet e kërkim shpëtimit janë dhe shpëtimit më vonë ishte vetëm të nxjerrjes së trupave, janë menaxhuar, organizuar nga gjithë strukturat e huaja dhe absolutisht nga strukturat shqiptare. Tani, në fakt, jo për hir të kronikës, se kronika mbas do shkruhet mbas shumë kohësh edhe mund t'i nxirrni edhe kronikat e ditës së parë, datës 26, por për hir të këtij debati dhe në fakt vjen shumë keq që ne kanalizojmë kështu bisedën, se mund të themi që jemi një shtet që kemi nevojë të forcohemi. Padyshim unë thash që në gjeneratën tonë është një nga momentet më të vështira të shtetit shqiptar. Çdo sistem, ndaç sistemit komunist, ndaç sistemit të tranzicionit, ndaç të demokratik, ndaç këtij të socialist, por ama nuk mund të pranoj që paktën çka kam parë vet, nuk di të them për tjerët, por në datën 26 unë kam qenë edhe ka qenë kronik fakt, nuk është se po ta hapni kronikën. Në zonat e dëmtuara kishte një solidaritet të jashtëzakonshëm. Edhe kishte struktura të cilat nuk ishin aty të paorganizuar në Eritan. Kishte struktura të cilat vinë atje në drejtim të titullarëve të institucioneve, në drejtim të protokolleve shumë trepta që ka emergjencat civile, që ju përpoqen që të bënin daljen e parë dhe ndihmesën e parë në një situatë shumë kaotike dhe shumë të vështirë. Mos harrojmë që gjithë secili nga ne ishte tronditur në datën 26. Por ama di të them që në datën 26 kam parë heroizma të këtyre njerëzve që ju i thonë një sekond pra. Heroizma nuk ka padur, problemi është heroizma bëhet nuk ishte me duar pa po prandaj pra këtu do e dila, nuk ishte, po e dëgjoj pra këto, po e dëgjoj. Por e dëgjova, pra e dëgjova shumë mirë. Po jo më po të them gjë tjetër, pra do po të piqem të them gjë tjetër. Po ju po thonë që ka solidaritet njerëzor që nuk bëri një dyshim. Dhe mos harrojmë që këta ekspertë huaj që shumë faleminderit bën një punë të shkëlqyer, erdhën pothuajse në masdite nga dreka. Unë kam qenë të bëhemi konkret, kanë patur Dorashkas, kanë patur Dorashkas, se për Dorashkas sot ka folur te kryeministri, ma bëni gati pak insertin. Kishin të adresuar, kishin padyshim gjithë mjetet e sigurisë, kishin, por ama puna është e tillë. Situata ishte aq që duhet të ndërhyej me milimetra, sepse në çdo gjë që lëvizte, pra emergjencat kanë qenë të pajisura. Po padyshim kishte, dhe padyshim kishte aq shumë kontribut i cili ishte i vështirë në ditën e parë, dhe po them, mund të thoni që shteti ishte i dobët. Pra ama di të them që mbi 3.000-4.000 veta organizuan, unë them për sektorin tim, për sektorin e turizmit. Mund duket sikur ishte një zgjidhje e momentit, por ishte një zgjidhje ekselente që ditën e parë në emergjent, në luftë madhe me kohën, ne arritëm dhe më thoni se çfarë nuk u bë mirë në 2-3 ditë e para për të shfëtuar jetën, për të asistuar çdo dhe aty lëvizje me gurë. Pra një trap po të lëvizje i gabim,
binte gjithë pallati. Mos mendoni që ishte gjë aq e thjeshtë. Ishte gjë shumë e vështirë dhe un kam qenë në një nga godinat, në 2 godina faktikisht atë ditë, por në një që ndodha më gjatë, erdhi ekipi italian në mesditë, mbas dreke dhe e kam dëgjuar vetë shefin e ekipit. Pra ato që po bënin djem shqiptarë të këtyre forcave që ju përmendni si më përbuzje në sensin e pajisjeve që ata kishin, ishte një gjë e shkëlqyer. Edhe vetë dhe italianët thanë, këtë që bëjnë Italia nuk e bëjmë dot, kaq mirë. Unë pastaj asistova në një operacion tjetër që drejtua një ekip grek, padyshim kishin shumë të tepër në sensin e eksperiencës, por koha zgjatja ai shumë. Vetëm apo edhe pajisje? Se të gjithë erdhën e pajisje. Ta dëgjojmë nga pajisje. Ajo që po ne padyshim. Ta dëgjojmë te kryeministri çfarë tha për dorashkat edhe bën një seri. Pra gjëja që nuk duhet mund të pranojmë është që padyshim jemi me problemet tona, por këto ditë të para nuk besoj se ka të sharë në sensin e kontributit pa asnjë rezervë të shumë njerëz të angazhuar. Besoj që ka shumë. Po mirë, po jo, dhe ato që thatë që a kishte njerëz tjerë përveç kryeministrit. Padyshim që mos i shikoni gjë nga në terren. Të replikoj se Amini dhe më pas pushatit. Në terren, ajo që u bë me paktën të pjesa e akomodimit. Të përgjigjen e tjerë. Në 24 orë, njerëzit u dëmtuan shtëpitë, u gjendën mes rrugës, disa prej tyre vajtën në për këto kampet e masive, ku realisht në situatë e rëndë, dhe brenda 24 orëve shkuan në akomodim shumë të mirë, me standarde realisht shumë të mira, dhe në 24 orë njerëzit pothuajse që gjithë gjetën një drejtim se ku duhet sistemosh. Dhe këto mund ta quajmë si duhet, por unë them duhet ta quajmë një mrekulli. Shumica, se ne kemi raportuar shumë njerëz që rinë akoma në shtëpi, zini ku shkonin. Dakor, pjesa më e madhe se duan hotel. Nuk donin të rinin pranë. Tani që gjithë duan të shkojnë për. Ka patur të rraf para bashkisë që nuk dini ku të adresoheshin. Problematikat kanë qenë, por normali janë ato. Nga administratorët që involvuan në këtë proces, po nuk do të them kur në hotel, po do të them në një mundësi reale që u afrua. Dhe hajde flasim në këtë mundësi. Dakor. Se Amini Erkinën dhe më pas duhet të pushatin. Të cilat mendoj se janë të rëndësishme, dhe jo vetëm për debatin e këtushëm, por janë rëndësishme për mënyrën si ne do i qasim kësaj situate. Shqipëria është një vend që tani mësuan të gjithë nga vendet me aktivitet sismik më të lartë në Evropë, i dyti në Evropë, është një vend i cili përmbytet çdo vit. Pra fatkeqësitë natyrore janë një pjesë e përditshme e jetës sonë. E mira është që në këto momente duhet të flasim për disa gjëra siç janë, në mënyrë që të përmirësojmë sepse kështu do shpëtojmë jetë. Këtu nuk është çështja as për të bërë politik në kuptimin që e ke ti fajin e ka i fajin, por për të folur për një situatë në të cilën fajtor janë të gjitha palët, që nga viti 90 deri më sot. E para. E dyta është solidariteti njerëzor nuk është merit e qeverisë. Nëse ne do flasim pse njerëzit vajtën dhe solidarizuan, kjo nuk është merit e qeverisë. Nëse ne do flasim për mburrje që ushtarët shqiptarë u përpoqën me gjithë shpirt për të ndihmuar njerëzit, dhe kjo nuk është merit e qeverisë. Edhe ne po qanim, gazetarët tuaj janë qarë, kanë vajtur dhe as kjo s'është merit e qeverisë. Ne nga qeveria presim që qeveria sillet ndryshe nga komshiu. Po të razjarë në shtëpi, vjen komshiu të merr, të nxjerr, bën sakrifica, ka heroizëm, ka heronj të përditshëm në rrugët e gjithë botës që shpëtojnë njerëzit nga mbytyja në prandeteve, shpëtojnë njerëzit nga aksidente me makinë e tjerë. Kurse shteti është një strukturë tjetër e cila paguhet në mënyrë që të ketë ndihmë të specializuar, në mënyrë që të veprojë në atë mënyrë sa të shpëtojë jetë, të garantojë dhe të sillet në një mënyrë profesionale. Dhe nëse ne diskutojmë për Shqipërinë, do flasim ishte apo nuk ishte Shqipëria. Tani un kam një pyetje. Pse në Thuman deri diku nga ora 12 kishte vetëm punojësit e kompanisë Bami të veshur, mund t'i shikoni, me jelek me gjitha gjërat, kishte ekskavator të firmës Bami, le të na thotë se si erdhi vajti Bami atje. Firma Bami dhe ekskavator, dhe ndërkohë kishte disa ushtar shqiptar të veshur keq me ca bereta prej lecke në një qoshe. Këto pamje keni kudo, me një pamje që janë dedur, dhe unë e ftoj zotin Klosit të më shpjegoj shteti profesional, ku është në atë fotografi? Po mirë pra, tani... Bami është shteti? Bami SHPK është shteti shqiptar? Mund vazhdojnë të bëni reklam Bami SHPK. Jo, s'po bëni reklam. Kjo është anti-reklam për qeverinë. Ka qenë deputet në atë zonë dhe është një biznesmen i zonës. Po çdon ta i atje? Po është vandalim, është vandalim. Po pra, këtë po them. Po them që në momentin që ndodhi... Atëherë ky është koncepti i shtetit, vandalim të vend të japin ndihmën në emër të shtetit. Po them ndarjen që të bëjmë dhe në kabinet qeveritar dhe ne u ndam gjithë secili nga ne për të qenë pranë një momenti të vështirë, dhe në zonën e Thumanës dhe gjithë zonën e... Po nuk vetë një kompani private, pra vetë shteti. Kompania private mund ndihmoj, Bami duhet lavdëruar. Jo, kompania private ka qenë... Bami ka bërë heroizëm, bravo qoftë. Jo, po të them diçka. Pyetja është ku ishte shteti atje dhe ishte vetëm Bami. Atje ishte që nga zonës kryeministri. Po çku nga zonës kryeministri ke rënoja? Po një sekond pra që drejtoi operacionin. Zjarfikës është zonës kryeministri? Po mirë më tani... Sepse ju keni konceptin që po vajt u dhe hejci, prit një sekond.
Po vajti udhëheci ke aksidenti, ky është shteti. Atje do të ishte zjarfiksi, jo, u kam i pyetje. Ishte zjarfiksi atje, ishte ambulanca atje, ishin qenë të kërkimit, ishin vetat e kërkimit, që ishte zëvendës kryeministri atje për shohun e vet politik, edhe presidenti Kosovës, ishte. Jo, kjo, po këto e ke shumë nga nuk e mendojnë që ti mund ta thuash, të duhet njohur për shumë kohësh. Ti të paktën mos e thuaj. Se mund të thuash çfarë do gjë tjetër, por ama që shteti u involvua. Dhe që shteti, po ti duhet ta thuash se nuk të njohë që je realist në shumë gjëra. Pra dhe po të them që atë natë, qatë natë, të gjitha pikat u ngritën kampet, dhe kampet padyshim ishin aq të shumta, ishte një situatë që nuk mund zgjidhej nga komshiu që ke pranë. Po komshiu ishte. Ishin 10.000 banesa të dëmtuar, 10.000 të dëmtuar pra familje, mund të kishin. Po thuaj se i gjithë zonat, dhe mos harrojmë që në qarkun Tiranë, Durrës dhe Lezhë, jeton më shumë se gjysma popullsisë. Në mos 3 çerekuj, dhe gjithë ishin të. Dhe në kuadër të kësaj dëmtimi, po them në 24 orë, që natën e parë, njerëzit po thuaj se të gjithë ishin të sistemuar. Foli për diçka tjetër. Foli për diçka tjetër, se të flasim pastaj për sistemimin. Foli për emergjenca, ndërhyrje konkrete. Po për tani se të flasim vetëm për sistemimin. Të flasim për gjëra konkrete. Merr një pamje të orëve para. Po, ta marrim pamjen, atë do dëgjojmë çfarë thot kryeministri për. Po ta marroj një sekondë të tumat. Kjo komandë për 24 orë. Për 24 orë u ngrit kampi dhe për 48 orë kampi nuk ishte më. Dhe për 48 orë të gjithë banorët, unë isha vetë aty me Erion Braçën, ishte drejtori i emergjencës civile, ishte në drejtori i përgjithshëm i policisë, ishte gjithë struktura dhe po të them me qindra njerëz të angazhuar. Nuk duhet ishte atje. Jo, duhet ishin zyrë. Jo, ky është atje në Eritan për të siguruar që ti nuk merr vesh ato punë. Ti nuk merr vesh emergjenca. Duhet ishin profesionistë, ti duhet ishe zyrë. Kurse atje duhet ishin profesionistë. Atje duhet ishte zjarfiksi, duhet ishte ambulanca, duhet ishte njerëzit menaxherët, kalifikuesët, inxhinierët, ekonomistët, jo zëvendës kryeministrat. Isha atje. Jo, isha atje se brenda 40 orë kampi i Thumanës nuk ishte më. Nuk nevojë ta them unë. Se të gjithë njerëzit e ndërhyrjes do kuptoni. Jo, po ta them unë se isha unë atje. Se brenda 24 orëve kampi u ngrit dhe brenda 48 orëve kampi nuk ishte më. Se po t'ishte në zyrë ti nuk ngrihesh kampi? Jo, se po të mos ishin kjo është mungesa e shtetit. Që po vajte ti atje në terren. Po them se isha unë, pra, po them se isha. Isha aty se brenda 48 orëve të gjithë banorët e Thumanës që ishin në kamp u sistemuan në sistemin hotelier të Shëngjinit. Që po mos ishim ne atje që diskutonim me njerëzit dhe të kishim qenë pranë dhe hotelierët që hapën ato hotelet e tyre, Rafaelo Resort pranoj 800 veta. Po duhet ministri për të administruar gjithë situatë. Dhe situata, tani mund të temi... Po dakor, kemi ta. Po nuk isha vetë, nuk po të isha vetë. Po them isha dëshmitar që pash gjën që ndodhe dhe për 48 orë të gjitha ata njerëz kush donte ishin të gjithë po të intervistuar. Ishin të gjithë të pyetur se çfarë donin, ishin të gjithë të asistuar për të shkuar me mjetet të vënda nga shteti shqiptar dhe për 48 orë Rafaelo Resort administroi 820 veta nga kampi i Thumanës. Po ashtu shkuan në Kosovë, po ashtu shkuan në hotelet tjera. Rafaelo ne paguani tani, kështu që... Jo, Rafaelo... E paguani dhe tani nuk ka nevojë të bëjmë reklam. Ajta bisedojmë, nga data 26 që filloi. Deri në datën 30, të gjithë hotelierët shqiptare bën këtë për humanizëm. Dhe këtu është për të thënë një faleminderit madh. Dhe është për të thënë faleminderit madh që hapën hotelet brenda 24 orë. Okej, flasim pastaj për transparencën e çmimeve dhe gjithçka tjetër, flasim pak më vonë. Për transparencën e çmimeve flasim pak më vonë. E po skeçat tuaj. Patjetër flasim për shtetin. Po shteti pra shteti. Po kush është shteti? Të çfarë është shteti? Është një opsion kështu abstrakt. Shteti janë njerëzit, janë strukturat, janë veprimet konkrete. Bushatu menaxhuar, kritikon. Bushatu menaxhua mirë, menaxhua keq. Kompanin Bami që është atje. Po ta them që është një kontribut i një qytetari të fushkryes, që bravo i qoftë që ishte atje. Nuk është ky problemi, pra bravo i qoftë Bami se çfarë e bëre dhe Bamin e bëre oligark. Bami është një biznesmen që është për të hequr kapelën. Shumë që ti e di se çfarë, se nuk e di, kam parë vetëm nga që kam qenë deputet në zonë. Kemi problemi që shteti di emrin e çdo biznesmeni dhe di dhe çfarë është. Jo, po mirë, po ta them sepse njoh se kam qenë. Po nga që njeh, që s'do ta njohësh faktikisht, po megjithatë çështja është e tillë. Po ta them që Bamin e Solla, jo në kuptimin e keq për Bamin. Nuk e solla në kuptimin e keq Bati, bravo i qoftë për kontributin që dha. Dhe ndoshta ka shpëtuar dhe jetë. Problemi është pse shteti u reduktua në këtë fe. Pse atje kishte ambulancë. Më falja, nuk të ndërprej. Dakor, okej. Tani nëse se kupton se çfarë është shteti.
Shteti nuk janë ministrat që bredhin në për gërmada. Shteti është zjarfiksi, është mjeku, është infermieri, është ambulanca, është kërkusi, është ai qeni që kërkon tërmetin, është edhe pajisja akustike që zbulon se ku janë dhe ku do gërmohet, është edhe barela dhe jo batania, është edhe ambulanca dhe jo me krah transportohen, është edhe mjeku që aty të lënduarit i bën direkt injeksione, pra ky është shteti. Kurse në Shqipëri shteti është udhëheqësi. Aty fillon dhe mbaron shteti. Udhëheqësi është edhe inxhinier dhe arkitekt dhe kryeministër dhe ministër. Në qoftë ndërhyra te kur diskutohet për kryeministër, për ministrat, mbase bëra dhe gabim dhe të kërkojnë ndjes. Po ama te kjo pjesa e infermierëve, mjekëve, forcat e ndërhyrjes shpejt, dhe këto inspektorët e mi të turizmit që u morën me sistemin, këtu të lutem shumë mos ndërhyj, pasi ajo që ndodhi me mjekët, me infermierët, me sistemin e urgjencës, ishte spektakolare. Njerëz të cilët u organizuan në 24 orë dhe çdo hotel, çdo vend ku vajtën, kishte ekip të administruar, çdo kamp kishe qindra njerëz cilët administrohet. Do të them unë që në atë që ndodhi në Durrës natën e parë, zëvendës ministrat, drejtorë, rinje dhe bënin administrimin e njerëzve. Kjo është një profesionist administrimin e njerëzve. Nuk kishte fare. Këtë nuk kuptojmë se si zëvendësministri dhe ministri organizon njerëz në terren. Po, të hap debatin. Fushat, sipas se ju menaxhua. Në mënyrë katastrofale, aq sa mund ta menaxhoj çdo qeveri që do ishte në Shqipëri këtë situatë. Por ajo që mua më shqetëson është edhe ky debat që po bëjmë sot kur njerëzit akoma kanë emocione, kanë vuaj, është që për mënyrën se si do e zgjidhin punët nesër, sepse gjithmos efikasiteti asaj që ndodhi këto ditë vjen nga personalizimi i politikave dhe ne po shohim sot pra personalizim. Këtu do bëj lagjet unë, me këta arkitekt do i ndërtoj pallatet unë, këtu e di që do e bëj unë, është e njëjta gjë që na ndodhi. Unë kur u pan këto defektet e para tërmetit, për çudi ju ktheva një letre që qesha dhe unë në fillim. Asaj letrës tmetës që u tallën qeveria që thanë Ilir Meta na dol u çmend Ilir Meta na doli parashikues tërmetesh etj. Sikur Ilir Metën, president e kishin votuar unë me Neritanin, jo Klosi. Pra, ja veshën shqiptarëve këtë punë. Dhe ju ktheva asaj letrës metës, dhe ç'a pash, iç asaj parashikimi tërmetit, çmendjes metës, aty kishte gjëra shumë racionale. Ore njerëz, hajde hulemi dhe shohim sa rezerva kemi, sa mjete kemi për ta përballuar. Ky Meta i çmendur, sikur të çmendurin që quam vetëm presidencë, ta kishin dëgjuar dhe t'ishin ulur në gusht, apo në korrik, apo në qershor, rreth një tryeze trumbullakët, që, ore, a kemi qenë, a kemi doreza, a kemi mjete për t'i gjetur njerëzit, a kemi batanie, apo do ja kërkojmë NATO-s bataniet dhe jastëkët? Po t'i kishim bërë këto në qershor, dhe mos bënim show që na u çmend presidenti, pra të kthenim debat shoqërisë, jo nevojat për emergjencat, për shëndetin mendor të presidentit, sot do kishim qenë më mirë. Unë ndoqja emisionin tuaj ditën e ëndër dhe debatit që bën me zëvendësministrin Shkreli. Dhe unë akoma sot nuk kam marrë një përgjigje. Ai pallatin Thuman i ndaloi atyre njerëzve të hynin pas tërmetit para apo jo? Ky është shteti, po që infermieri, kur i vjen njeriu në spital, do bëj maksimumin, që doktori, kur i vjen njeriu i plagosur, do bëj maksimumin. Po, pa tjetër, aty vetëm t'jesh kafsh, mos bësh maksimum. Kjo nuk është gjë për mburje. Mburje është, dëgjova prap në emisionin tuaj, atë specialistin që thoshte, ra tërmeti më i fuqishëm Shqipëri, dhe ne nuk ishim UPS për ta matur dhe Shqipëria, pikrisht në Durrës nuk mati do tërmet me vetë. Po, këto pra janë gjërat që një shtet merr masa. Po, të thrashësh 20 kamera, të veshësh një pelerin dhe të bësh lolon në përgërmadha, shumë e lehtë më e bën çdo njeri. Nuk ka politikan në botë nga diktatorët e Afrikës deri ke këta të Europës kur sulmohen nga terroristat, e bëjnë bukur rolin e atij që pi kafe në vaki. Këtu një shtetar
nuk është ai që pi kafe në vaki. Një shtetar është ai që parashikon përpara. A ka të drejtë Klosi kur thotë që ne i sistemuam njerëzit, i çuam nëpër hotele, nuk i lam jashtë, përpoqëm të bëjmë diçka. Por ka dy debate. Debati që thot Klosi, që si i trajtuam ata që shpëtuan, por ka dhe një debat primordial. A shpëtoheshin jetët atyre të amallajve, në qoftë se pallati që gërmadh dhe këta i lanë të jetoni në pallatin gërmadh që mori jetën në Thuman. Ky është debati i parë. Pastaj, a jemi human kur shohim njeriu në vështirësi? Po, më këtu nuk ka demokrat, LSI-s, socialist, kur hynë në një vaki, si njerëz sillen mos e nuk janë kafsh. Puna është kur ke mundësi të shpëtosh jetë dhe nuk e ke bërë këtë detyrë, s'do të thot automatikisht që je kriminal, por ama je i paaft për të bërë detyrën që ke marrë përsipër. Tani, në radhë pa... Do të përgjigjet Klosi, nëse ka një replikë vogël të hapni një herë fjalën, se pashë unë ndjej detyruar të kthej përgjigje. Ne harrojmë nivelin e tërmetit. Ishte një tërmet që do zotës ndodhë më se prap mund. Ishte një tërmet i cili zgjati 30 sekonda, mund të kishte zgjat 40 dhe prap do të kishim shumë më tepër. Dhe prap argumentat ishte po të ishte 40 s'do ishin këtu sot. Pra, ishte ndodhi ditë në datë 26, po të kishin ndodhur në datë 28, të gjitha ato hotelet që ndodhen në Durrës do ishin të pronotuara. Do të ishte një katastrofë shumë e madhe. Ata që janë hotele sot në Durrës janë jetë të shpëtuara, unë po flas për jetë e humbura. Po ta them pra, o Bushat, nuk ndërpreva. Pra, të hysh tani që pse ndodhi kjo dhe këtu po t'ishe marrë masa më shumë nuk do kishë ndodhur, ti je sigur që ky është një debat i cili fillon dhe mbaron brenda debatit absurd për kaluar moment. Problemi është menaxhimi, do kishte qenë ndryshe. Menaxhimi dhe nëse ne nuk arrim të vlerësojmë emergjencat ato sistemin e jemi konkret mos i vim rrotull. Ju keni një përgjigje për Thumanën për shembull. Gazetarët kanë ditë që pyesin dhe nuk marrin përgjigje. Jo se kjo është përgjigje për ta na shkaluar, po një sekondë. Ishte shpallur e pabanueshme apo jo? Për Thumanën dhe për shumë pyetje tjera, në Bushati si analist apo si gazetar, padyshim ka drejt ngrej pikë pyetje, por nuk ka drejt të japë verdikt. Dhe për këtë, siç e dha kronika juaj dhe filloi drejt, prokuroria ka nisur një çështje e cila do gjykohet dhe unë sepse unë realisht nuk di detaje dhe për këto, meqense jam përballë Bushatit, po jo pra se ti nuk i di. Dhe ti nuk i di. Një shtet që nuk di detaje për 20 vdekur, një shtet që nuk di detaje për 20 vdekur, është një shtet që ka rënë brek. Jo, nuk është kështu. Nuk është kështu. Pra, një sekondë ta marr, po. Shpallja e pallatit është akt administrativ. Dikush ose ka shpallur ose nuk e ka shpallur. Ju si shtet nuk e gjeni dot letrën? Ka javë që thuaj gëtim. A mund të thotë që ky pallat nuk është inspektuar nga shteti, ose është inspektuar si akt administrativ, jo si faj kriminal. Unë nuk jam nga ta që marë përsipër të mëgjera që nuk jam ekspert. Po flasë pjesë administrative, pra jo pjesë administrative. Na e premton që do kemi përgjigje për bërda emision do të kemi përgjigje për këtë. Sepse këshu... Në të njëjtin emision të gjithë premtuan dhe tënë. Ajo që ndërtoni jo mbi, dikush e tha këshu, se dikush e tha ashtu dhe mbi këtë që pamë ne po të kërkojmë ty. Po të them, ajo që ndodhi është fakt që brenda ditës parë u shpëtuan 38 njerëz. Ti 20 veta, ti s'ke informacion për atë. Po ta them, informacioni është që brenda ditës parë, po mirë matim, po nuk e preset më gjosh për Bushat, nuk preset më gjosh. O Bushat, njerëzit janë atje. Njerëzit e kuptojnë se si reagoi shteti mbasi ndodhi tërmet. Po nuk është kjo çështje, o zot Klosi, shqetësimi im nuk është kjo gjë. Shqetësimi im është që nesër a do ketë zjarr fikse, a do ketë ambulancë, a do ketë qenë larg qoftë, a do ketë detektor, a do ketë kamera. Janë emergjencat si bashkë. Po e shfrytëzoni për t'i dhënë lek Kazamontit, e kuptoni apo jo? Tani këto janë, pra këtë duhet ta thuash, o Bushat. Po e them me gjendje tjetër, prit të kalojnë të 40-at, respekto 51 jetë të humbura. Të kalojnë 40-at,
Po jo më do nuk ndodhë më. Se ju keni respektu 6 vjetë, prandaj kemi viktima. Zoti Klosi, asnjë jetë e humbur nga tërmeti në Shqipëri. Jetët e humbura respektohen duke bërë drejtësi. Po, duke bërë drejtësi gjithë shteti do të bajzi që mos bëhet drejtësi. Jo, nuk ka lidhje fare. Respektohen duke gjetur drejtësi. Prokuroria ka filluar e toni ata njerëz të pallata apo jo. Kjo është respekt për jetën e humbura. Nëse aty ka vepër penale apo jo. Nuk e di fare. Aty që ka një kronikë televizive ku 2 persona akuzojnë shtetin që ka thënë po ta pra onerita në Thuman. Ndërmarrja e shpëtimi njerave shqiptare i drejtuar nga rapushtoria ka qenë e gjithë atje. S'duhet ishte, se s'marrin vesh me kjo punë. Po janë ekspertët Nuk janë ekspertët për xhiro nga Renault. Janë ekspertët e shpëtimit njerave. Janë ekipi më i specializuar në vend që po ndodhi një tragjedi me njerëz shkojnë dhe ndërtojnë. Dhe të gjithë mjetet atë ishin brenda ditës e di shumë mirë se në darkë po ai ekip erdhi në Durrës në objektin e plazhit ku shpëtuai djalin që asistuan së bashku këta të shpëtimi njerëve me grekët së bashku. Dhe po ta them që mund të bëni kronikën, por ju lutem shumë të respektojmë tragjedin. Dhe të respektojmë nivelin. Të respektojsh tragjedin do të thosh që ata njerëz humbën jetën. Dhe ti tani e ngre akuzën që po Blendi Klosi që i ka dhënë leje të futet atë shtëpi i vrau. Nuk e kam thënë fare në asnjë moment. Këtë se kam thënë po Blendi Klosi po ta them unë veten time. Po se kam thënë kur. Po jo pra këtë theti, sa po the. Lëre prokurorin ta bëj këtë. Lëre prokurorin. Ti thuaj këtë që po tërmeti ishte i nivelit caktuar dhe jo, nuk ka lidhje fare se tërmeti i nivelit caktuar ka prishur vetëm disa banesa edhe një herë thash fillim, të cilat të gjitha qëndronin në shkelet ligjit. Thuaj këtë pozitivisht ama. Thuaj këtë që një tërmeti i nivelit caktuar që ishte po thuaj se maksimalisht tërmeti që për cilat projektohen pallatet shqiptare, dëshmojnë që pallatet shqiptare janë të qëndrueshme. Do flasim pastaj për këtë gjë, do flasim, nuk kemi aty se është tjetër kjo. Po e bën se Durrësit që tha shqyqyr që vdiqën 50 në knajë. Jo, nuk e them. Do me thënë shqyqyr që na shpëtuar. Po të them respekto edhe një njeri të plagosur, jo më të 51 jetë të humbura. Këtë ju thash. Dhe më thotë do ndodhin 500. Se nuk është, nuk po flasim për këtë gjë. Respektoni vuajtjen e njerëzve dhe punën e madhe që bën strukturat e këtij shteti, që nesër do të shërbejnë një forcë tjetër politike kur të vinë. Ata që janë se ky është mentalitet verbal. Jo, ky është ajo për ajo për cilën e marrin të drejtën dalin para njerëzve, është që të respektojnë njerëzve thjeshtë dhe të zakonshëm, që na dëgjojnë edhe mendojnë që ne dim diçka më shumë se ata, dhe ato që japim në informacione këtu kanë të bëjnë me jetën e tyre. Nëse ne dalim themi që shteti është i pasigurt, mos u fusni njerëz nëpër shtëpi, se tani do prit se si dihet çfarë ndodh. Po prit se nuk kemi ne ekspertizë që vlerësojnë pallatet, po prit se ne s'kishim doreza, po prit se mos ndërhyra ashtu siç duhet në pallatin në Durrës apo në Thuman. Duke thënë që s'keni qenë për raste të tërmeteve, ne nuk respektojmë viktimat. Duke thënë që ju s'kishit detektor, ne nuk respektojmë viktimat. Jo, po kishim pra të gjithaj. Po pse si pam? Po pa që s'doni kishin ato masë që ndodhi tërmet. Dhe vende më të mëdha në botë gjeten përpara. Se unë di që as tërmeti do ta mbyll me këtë. Ne kemi bërë një artikull dje ku kemi zbuluar që një ditë para tërmetit qeveria shqiptare ka marrë 51 Toyota Land Rover Discovery luksozet, prodhimi vitit fundit, dhe të gjitha u ekspozuan në sheshin Skënderbej. Pyetja ime është, pse shteti nuk bleu 50 detektor kur ka pasur një tërmet para 2 muajsh? Dhe përgjigjja ime është, shteti shqiptar mbas tragjedisë datës 26 nëntor, ndryshoi buxhetin e tij që e kishte për miratim jo përpara po them unë. Se kur ndodhi tërmeti i shtatorit, pyetja ime është kjo gjë. Pse mbas ndodhi tërmeti i shtatorit, shteti bleu 51 Land Rovera dhe jo 51 detektor? Pyetja ime. Unë nuk dyshoj atë që thua ti. Por unë nuk e di vetë që i ka bler apo jo 51 Toyota. Dhe po them këtë tjetër, nga data 26... Range Rover më shtrenjta se Toyota. Po them, nga data 26, ne hoqëm me vendim qeverisë shqiptare, pra pare tona i morë nga i vënd i fut me i vënd tjerë. Jo, po prit para se hoqëm të gjithë shpenzimet që kishin bëjnë me akomodim në administratën shtetërore publike. Unë këti të them, sepse për këtë edhe kam votuar në parlament. Nuk kam asnjë lek për makina, nuk kam asnjë lek për zyra, nuk kam asnjë lek. Po, i ka thënë kryeministri një tërmet nuk i dorë nga luks. Po pra, jo, ky është reagimi po. Pozitive. Se çka ndodh përpara, po nuk e di. Luarasi, Klosi, se më duhet vazhdoj, të lutem, Luarasi. Do të më japësh vetëm 2 minuta Eni për të lexuar diçka. Është shkruar shumë vite përpara, po mendoj se është shumë aktuale për këtë që ndodh sot. Me këtë rast dua të bëj një parantezë për karakterin e fshatarëve të mi. Para një viti kishte rënë tërmet.
shkaktoi dëme të mëdha, madje edhe të vdekur. Kryqi i kuq ndërkombëtar dhe shtetet fqinj dërguan ndihma të mëdha. Vodhi qeveria, vodhën autoritetet e fshatit, po mbeti edhe për fshatarët. Unda miell e sheqer, makarona e kuti mishi, voza me sardele, tesha, mbulesa dhe para. Neve, për një të qartë të murit, na dhanë 40 Napolona. Kështu që fshati i madh, pasi ra në bollëk, harroi të vdekurit dhe me atë bollëk kërciste vera e rakia, byrekët, shqerat e kecrit e pjekur. Hanin, pinin e këndonin si në dasma. Mirë po, për pak, muaj i mbaruan dhe nisën të qanin të vdekurit. Dhe ngjau shakaja më e madhe e atyre viteve. Prifti i Parthemo, që ishte edhe shakaxhi, pasi bënte meshën në një të diel në kishën e madhe të Shën Spiridonit, doli me kryqin e madh aty në mes të dyerve të ajodhimës dhe bërtiti. Gjunjëzohuni. Të gjithë u llahtarisën dhe u gjunjëzuan. Tani, thiri ai, lutuni të na vi tërmeti tjetër se i mbaruam. Por tërmeti tjetër nuk erdhi përsëri lufta për bukën e gojës. Kjo është Petro Marko intervistë me vetveten. Dhe në fakt, po ta shohësh, jemi 100 vjet më mbrapa në të njëjtën situatë. Sepse çfarë ka ndodhur? Po pra, po është letërsi. Që mbas viteve, është letërsi, nuk është Jo, kjo është realitet. Jo, kjo është letërsi. Nuk është dokumentare. Nuk varroset të vdekurit si thot ai mbas disa muajsh, mbasi hëngrën edhe pinë. Jo. Tani, ky është Petro Marko dhe unë mendoj se ashtu ka çfarë të duash, mund të ketë edhe Gabriel Marquez çdo një për letërsia. Më fal, Neritan. Jo për të sqaruar që është letërsi, se mos mendojnë njerëzit që është vërtet për shkrim historik. Unë thash Petro Marko dhe është letërsi dhe është marrë nga roman, e cilësova se nga kush novela është marrë. Kështu që me këtë dua të them që çfarë bëjmë neve? Mbas 90-s prishim gjithë institutet e ndërtimit, se mendojmë që nuk na duhen inxhinierët, prishim institucione që në fakt ekzistonin, edhe që situata do ishte absolutisht ndryshe sot. Sepse tani ke një thirrje për shembull që e shikoja që e bënte shoqata e arkitektëve të Shqipërisë që kërkonte inxhinier që t'i bashkoheshin grupeve, sepse ti nuk ke më institucione të cilat që mbas viteve 90 u prishën sepse menduan që në një shtet kapitalist këto nuk duhen. Problemi është edhe ashpërthirrja, se bëm një debat të tillë dje dhe kemi zotin Markel Baballoku që më pas pasi të mbaroni ju, mund ta pyesim nëse kanë marrë thirrje për t'u bashkuar, është edhe pedagog edhe inxhinier. Këtë thirrje e kam parë në të gjitha rrjetet sociale, nuk e di nëse e ka parë zotëria apo jo, mund të ta ketë parë. Markel, ju kanë bërë thirrje, është pedagog i inxhinierisë, si minut. Meqense jemi këtu që t'i bëjmë gjërat konkrete. Thirrje individuale, unë jam vullnetar sot, po thirrje institucionale nuk ka deri sot, ose deri dje. Thirrje individuale që të thotë, që thirrja juaj së brendshme? Do të thotë që individuale që unë dalë vullnetar, po thirrje institucionale përmes institucionit të Universitetit Politeknik Tiranës, në dijenin time deri dje nuk ka. Okej, më pas do ju pyes për eksperiencën tuaj në terren, të mbaroj të lutem. Këtë thirrje unë e kam parë në LinkedIn, e kam parë në Facebook, e kam parë në Twitter, e kam parë në të gjitha rrjetet sociale. Kështu që unë nuk e njoh fare se kush është shoqata e arkitektëve të Shqipërisë, e kam parë se e kishin bërë share disa mikesha të mia, kështu që dhe bëjë thirrje për inxhinier strukturist. Ja, është. Kush kërkon inxhinier strukturist? Me këtë rast zotëria ka gjithë javën që është në studiot tona dhe mos i kërkojnë me qiri. Ja ku janë? Nuk i kërkojnë me qiri, po i kërkojnë... Jo, juve, Baballoku shtu dhe thotë që s'më ka thirrur. Më fal, Eni, në momentin ti e di shumë mirë se si funksionon kjo. Në momentin që unë kam nevojë për ndihmë, po është pedagog, nuk është i fshehur ai. O Eni, ta mbaroj pak fjalin më. Mos e mbarova, ku e di se çfarë do them unë. Po ja për ne unë po them që në momentin që unë kërkoj vullnetar për psikolog për ke linja e këshillimit, sigurisht që kontaktoj njerë ata që njoh unë me njohjet e mia, po në momentin që e nxjerr këtë në mediat sociale, e nxjerr sepse kam nevojë për njerëz që janë për te njohjeve të mia. Dhe kushdo që e lexon njoftimin, më fal pra ta mbaroj. Kushdo që e lexon njoftimin, më fal, unë jam të duke mund ty si shoqata e arkitektëve. Po të ti thua mua, tash ti po flasim për një situatë. Po flasim për një situatë. Tani unë këtë nuk e di se as nuk jam as pjesë e qeverisë, as nuk jam pjesë e shtabeve të emergjencës. Ky është muhabet. Tani, ase kam dëgjuar as debatin e djeshëm, po të them që mbas viteve 90, kur ti prish strukturat që duhet ketë një shtet normal, dhe ne jemi në një shtet që është anormal, sepse nuk ka struktura që duhet ekzistonin aty dhe që ekzistonin më përpara dhe që u prishën. Nga qeveri të gjitha këtyre 30 viteve të fundit. Dhe këto pallate që kanë rënë, qoftë në Durrës, qoftë në Thuman, kryesisht janë pallate që janë të ndërtuara
paktën siç kanë thënë specialistët, nga vitet 90 deri në vitet 2000 njerë që filloi bjeri katëve të para, prish kolona, bëj pallatet, bëj dyqane, prish bodrumet edhe kështu me radhë. Tani, në një situatë të tillë, sigurisht që ti nuk ke në një shpresë shumë të madhe që çdo gjë këtu do bëhet me një shkop magjik. Unë mendoj që në gjatë kësaj njave, gjatë kësaj njave, unë mendoj që qeveria ka bërë absolutisht shumë gjëra. Absolutisht mund t'i bënte disa gjëra shumë më mirë, në mënyrë absolute, por kur ti shikon vetë, unë kam një javë që shkoj në Durrës, që takoj njerëz, dhe kur shikon njerëz që janë akomoduar me një shpejtësi të jashtëzakonshme, me dashuri shumë të madhe nga hotelet, dhe kjo nuk ka lidhje me reklamën, sepse njerëzit kur i pranuan atje, ti kur ke pranuar lloj njerëzish që do të shkatrojnë mobiljet, që këto do jenë kosto për hotelet, edhe nuk do ja u paguaj qeveria, për këto ti jesh totalisht e sigurt, ka lidhje me solidaritetin e atyre njerëzve, kështu që këtë duhet ta themi që ata ishin njerëz që u treguan absolutisht gatshëm. Dhe unë nuk mendoj se kjo është një çështje vetëm e Shqipërisë, e qeverisë. Nuk mendoj se është e rëndësishme nëse është firma Dami, Pami, Lami atje në Thuman. Por mua është e rëndësishme që kur ti bën një thirrje, njerëzit përgjigjen. Po kjo është një situatë aq shumë e madhe sa nuk mundet të realizohet vetëm nga një kabinet qeveritar, se do ishte çmenduri që të pritej vetëm nga një kabinet qeveritar, që të realizojë gjithë të krizë me 10.000 njerëz që janë me 10.000 familje të prekura. Mund ta analizojmë. Kështu që prandaj po them, nga pikpamja ime qeveria ka bërë absolutisht shumë gjëra. U përpoq të organizohej, u përpoq mos vendoste gjëra, etj. Që ka gjëra që nuk i ka bërë mirë, absolutisht po. Një nga gjërat që unë e shikoj për ditë në të gjithë njerëzit që neve takojmë, është pikërisht mungesa e veshmbathjes. Do të them një gjë që është praktike fare, që është absolutisht praktike. Kanë sjell njerëzit Margaritin, më fal, bëni gati, po. Kanë sjell njerëzit në mënyrë absolute veshje të përdorura, po nuk të sjell njëri as mbathje, as kanatiera, as çorape. Këto janë gjëra që qeveria duhet i blej edhe duhet ja çojë atyre njerëzve që kanë një javë që rinë për ato hotele dhe nuk ndrohen. Sa herë që shkojmë neve takojmë njerëzve, mos a sillni mos sillni rroba të përdorura. Kemi veshje. Por ato parat nuk i kanë bler akoma veshmbathje. Kjo është situata në cilën ne përballojmë. Ajo që kemi dëgjuar. Kjo që më them unë është ajo që e kam eksperiencuar për një javë. Ka xhupa, xhinse të përdorura, bluze, këmisha etj. Nuk ka veshmbathje. Njerëzit kur çojnë për të dhuruar gjëra, nuk çojnë as mbathje të përdorura, as kanatira të përdorura. Këto janë gjëra që duhen absolutisht bler. Nuk çojnë as fuça, as kolinoz. Këto janë gjëra që duhen bler. Tani, ajo që do të është ta marrë një gjë fare të shkurtër. Nuk e di Petro Marku nëse komentoi dot edhe nuk e di çka ka ndodhur. Për sa i përket këtyre hoteleve, unë falenderoj Irisin që kanë qenë dhe gjithë shoqata e psikologëve ka qenë, i kanë ndihmuar, kanë asistuar. Po për Neritanin doja të thojë diçka se meqense ishte kjo tema e makinave, më vjen informacion që për çoni qeton, të 41 makinat qeverisë shqiptare dhe BE-s, edhe qeveria shqiptare ka makinat, po ta them jo, makinat e dhuruara kanë qenë makinat qeverisë japoneze, Toyotat janë edhe kanë të shkruar Toyotat e dhuruara nga qeveria japoneze, janë të gjitha dhe kanë shkruar që janë falas. Dhe janë makinat cilat janë afruar falas pas një pagesë për qeverinë shqiptare nga qeveria japoneze. Mund të bëj një sqarim? E kanë fjalën për Land Roverat, e bler bashkarisht nga Bashkimi Evropian dhe qeveria shqiptare. Po për ato që keni parë juve për se për këtë Toyota. Po mirë pra për këtë Toyota e dhuruara. Patjetër qeveria japoneze mund të dhuroë Toyota, unë po flas. Land Rover një ditë përpara, atëherë më dëgjoj më them diçka. Një ditë përpara në sheshin Nën Tereza ka pasur Land Rover, prodhim britanik, po të duash të them dhe kompani nga janë bler, të cilat janë bashkëfinancuar nga qeveria shqiptare dhe Komisioni Evropian. Një sekond. Po të them, Toyotat e dhuruara kanë qenë nga japonezët. Për tjerë më thuaj të pyes dhe për të. Për Toyota, pra po them që kjo historia e ngritur mbi kjo pra historia mbi diçka që s'është ngritur nga askush. Po pra këtë the që kanë ardhur makinat dhe Land Rover kanë qenë në sheshin Nën Tereza një ditë përpara, Land Rover të bashkëfinancuara nga Komisioni Evropian dhe qeveria shqiptare, edhe për pjesën e bashkëfinancimit, dhurimit mund të them diçka. Ata nuk dhurojnë diçka që se do ti. Ti ja bën listën se çfarë kërkon. Ti kërkon Toyota, ti japin Toyota. Ti kërkon për tërmetin nga Japonia. Elva Margariti, koordinatore për planifikimin e projekteve për rindërtim. Koordinatore për planifikimin e projekteve për rindërtim në Komitetin e Rindërtimit Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, më dëgjoni?
Po, ju dëgjoj. Perfekt, mirë mbrëma. Zonja Margariti, koordinatore përsëris dhe njerë për herë të tretë për planifikimin e projekteve. Çfarë jeni duke koordinuar në këtë moment? Cilat janë projektet e rindërtimit apo nuk i keni ende mbi tavolinë? Ju dëgjova paksa në fakt, edhe atë çfarë shprehet pak më përpara dhe për shoqatën e arkitektëve, më bëhet qefi që faktikisht është një nga ato lajmet që është përhapur goxha edhe në rrjet, sepse është edhe një kjo pjesë e koordinimit. Koordinimi i aktorëve njëherë pikë së pari, që do jenë ata aktorët kyç që do na bashkohen në këtë sfidë madhe, që është sfida e të gjitha skenarëve të mundshëm, njëherë në fillim. Skenarët për rimëkëmbjen, por jo vetëm. Për ne është shumë e rëndësishme që ta shikojmë të moment, jo vetëm si një moment shërimi plagësh, por mbi të gjitha si një moment mundësish për të zhvilluar akoma më tepër disa potenciale të fjetura në territorin tonë, dhe për të bashkuar si për shembull duke qenë konkret. Kemi realitetet të ndryshme, si për shembull në zonën rurale dhe në zonën urbane janë skenar të ndryshëm. Zona urbane Tirana dhe Durrësi normalisht ka një dinamizëm tjetër, si në lidhjen e rezidencës me hapësirat publike, me ndërtesat publike, po ashtu dhe me zhvillimin ekonomik që mund të ketë lidhje me inovacionin, me teknologjinë. Po flasim për Tiranën. Tirana do të jetë shumë shpejt do të jetë një pol zhvillimi i startupeve të teknologjive. Tirana shumë shpejt do të jetë një hapësirë ku do të zhvillohen gjithmonë më tepër ndërtesa me funksion ekonomike. Ju lutem, zonja Margariti, po flasim për situatën e emergjencës, si përfaqësuese e Komitetit të Rindërtimit. Unë e kuptoj që se dua të flas për gjëra konkrete. Kemi pak sa mbrapsht. Si? Po, pikërisht. E kuptoj që mund t'ju duket edhe absurde, sepse në këtë moment është pak sa e vështirë që të ndalësh një çast, ti jesh pak sa më i qetë dhe të kuptosh që ky është momenti për të pasur një vizion afatgjatë. Unë e kuptoj emergjencën, e kuptoj faktin që sot kemi nevojë imediate që njerëzit të kenë një banesë, por nëse ne do të ndërmerrim hapa vetëm drejt banesave të përkohshme, ndërsa ne do të merrnim hapa vetëm për të rimëkëmbur atë pjesë të prekur të komunitetit. Jeni të lirë dhe të mirëpritur dhe të lutur bile t'i bëni këto projekte. Po ecim të... Okej, pikërisht të po bëjmë. Të gjitha teritoret e Shqipërisë kanë plane rregulluese, kanë plane të detajuara vendore. A mund të flasim për projekte konkrete që ju, zonja Margariti, ndjes se minutat janë këto që janë. Mund të flasim për projekte konkrete? Pas 9 ditësh do të ishte marrëzi të flisnim për projekt konkret, se do të thotë që nuk do të kishim bërë asnjë gjë serioze. A ka zonat identifikuara për lagjet të cilat flet kryeministri për shembull, cilat janë? Po. Zona e kombinatit sigurisht do jetë një prej tyre zonave që është një nga zonat më të prekura, zonat të cilat kanë pallate të shumta të amortizuara që kanë arritur në ciklin e tyre fundor të jetës dhe që normalisht duhet ishin zona që duhet të fillonin dhe të rimëkëmbeshin. Ky është një moment që përtej tragjedisë ndodhur është një mundësi që atë ndërhyrje që do bëhej thjesht për një rikualifikim të një ndërtese të vjetër, të amortizuar, pa asnjë lloj më shprese për ta rehabilituar thjesht me një mbajtje strukture. Tjetër ku do ndërtohen këto lagje të reja? Kemi studiuar dhe tjetër ku? Unë e kuptoj, ju keni shumë nevojë për zonën, doni hartën e saktë me perimetrin, e kuptoj. Lajme duam ne informacionin nëse keni. E kuptoj. Patjetër që i kemi, por atë çfarë po bëjmë në këtë moment është ndërtimi i disa skenarëve dhe këto janë propozime të cilat do shtrohen në tavolina të ndryshme dhe do merren vendime që nuk kanë lidhje vetëm me një layout që mund të jetë urbanistik, social, por kanë të bëjnë edhe me një pjesë më të gjerë, që ka të bëjë edhe me një pjesë buxheti, që ka të bëjë edhe me afate. Zonat po identifikohen dhe kjo është puna që po bëjmë, por mbi të gjitha ato çfarë po bëjmë, nuk kemi ende zonat përcaktuara. Zonja Margariti, mund t'ju pyes për shembull për diçka konkrete që i kemi eni. I keni po sa i thoni? Mendoj që do ishte shumë e përshpejtuar që të fillonia të shpjegoja perimetre të sakta, sepse dhe abuzivizmi ndoshta më pas do të ishte shumë i madh. Por do t'ja lëm këtë, do t'ja shtrojmë në tavolina më të gjëra dhe më të plota me arkitekt, që i kemi thirrur, siç u thash, me inxhinier, me sociolog, me ekonomist, dhe të gjithë bashkë do fillojmë dhe të hartojmë ato planet më të shëndosha, se përndryshe në fund do thonë që koordinatori dhe kryeministri vendosen pa pyetur asnjëri. Pyetje. Si ka vendosur i shpalosi? Caktuar arkitektin. Me emër arkitekti, tha kryeministri, zonat ku do ndërtohet, pra sot nuk ka më diskutim. Sot ka se ku
çfarë do bëhet në të ardhmen, kuptova unë. Zona nuk janë identifikuar të pesta, si shtuhet dhe nuk vjen. Kombinati një zonë në Laç, jetë një zonë në Laç, po jo më shumë se kaq. Jo, po ka një tjetër debat. Ka një tjetër debat që unë kam parë. Kam vajtur vetë në terren për të parë se nëse këto zona të identifikuara si prona shtet, ishin vërtet në një pamje të parë të përshtatshme. Kemi vajtur me grupin e ekspertëve të entit banesave turk. Dhe rezultoi si nevojat tona me premtimet e ardhura. Jo zonjë, atëherë ato rezultojnë pasi ekspertët ndryshëm blidhen dhe marrin një sër informacionesh vetëm me një vizitë në terren. Unë këto po mundohem të shpjegoj që duhet të ketë një profesionalizëm dhe çdo person që ka një farë tagri profesionali, që ka një farë serioziteti, nuk bën një vizitë në terren dhe nuk shikon një hartë dhe nuk vendos se kjo është e ardhmja e një popullate. Por nuk do të thotë që nuk po i verifikojmë, nuk po thotë që nuk po mbledhim të gjitha informacionet për të bërë të mundur më pas që të kemi plane të detajuara. Çfarë ka për të kritikuar? Duket sikur jemi në dy Shqipëri paralele. Një Shqipëri është Shqipëria e specialistëve që unë po dëgjoj këto ditë që në një farë mënyre janë aktivizuar. Dhe ka njerëz që japin propozimet ndryshme. Për shembull, çfarë dëgjova unë te ajo mbledhja që bëri kryeministri 2-3 ditë mbas tragjedisë. Kishte një propozim të shoqatës ndërtuesve, që hajde për kosto më të shpejta apartamentet tona, një 2500-3000 sa kanë pashitur ata, gjejmë një formulë që njerëzit futen te këto apartamente. Mund t'jeti mirë, mund t'jeti keq. Por, ne mendoj unë, duhet jemi në një fazë që jo të dali lideri dhe të thot do ndërtohet këtu, do bëhen lagjet e të ardhmes që do jetojnë dhe për 100 vjetë, po këtu, e kanë vendosur unë, këtu do jenë dhe popullsi mikse, pra dhe shtresat tilla. Kjo duket sikur janë thirrur psikolog, historian, arkitekt dhe në fund është arritur një mendim. Do me thënë, ne kur folëm për ato jetët e humbura në mall, folëm që janë pasojë e një shteti ku vendos një njeri dhe ku s'dëgjohet as njeri tjetër. Po përsërisim prap njëjtin gabim, nuk dëgjohet më as një propozim, por unë pikërisht atë thash pak më përpara dhe jo zonja ministre, po ju filluat të flisnit për zonat ku do ketë startupe. Komplet e kundërta. Po filluat të flisnit për zonat ku do jetë, ku do ndërtohen qytetet e shefullit të ardhshëm. Tirana është një qytet që në dinamizmin e saj dhe në zhvillimin ekonomik në vitet e ardhshme do bazohet shumë edhe në startupet e industrisë teknologjike, inovacionit e industrisë krijuese. Pse të mos ndërthuren këto nevoja dhe ky potencial zhvillimi dhe me zonat e reja të rindërtimit. Nuk ka, besoj, asnjë gjë të keqe për të bërë një gërshetim të potencialit ekonomik që ka një qytet me nevojat bazike që ka në një moment specifik pas një tragjedie të tillë. Kjo është thjesht arsyetim urbanistik i thjesht dhe kjo nuk është vendimarrje thjesht e kryeministrit. Ky është fakti që zonat që po identifikohen janë mbi të gjitha zonat që të rezultojnë zona shtet, pra shteti të vërë në dispozicion hapësirat e veta për të bërë një zhvillim, jo vetëm, siç thash, për të shëruar një plag pas një tragjedie të tillë, por për ta ndërthurur atë me potencial zhvillimi. Kjo është një mundësi e mirë. Pikërisht. Një minutë, zonja Margariti, që të vazhdojmë debatin. Po. Do me thënë, problemi është që nuk ka asnjë gjë të keqe, as të ndërrosh, as të shofësh avangard. Problemi është kur kjo nuk është fryt i një vendimarrje kolegjale. Unë pash dje kryeministrin në porta kishte caktuar dhe arkitektët që do bënin këtë lagje. Dhe ky është për mua mëkat i madh. Nuk kemi mësuar nga tragjedia dhe përdorim të njëjtat mënyra autoritare të vendimarrjes që na sjellin tragjedi të reja. Mund të them diçka atëherë që keni keq kuptuar atëherë nga porta.
Ka diçka që duhet theksuar. Kemi pasur një angazhim dhe një mbështetje maksimale si nga arkitektët dhe inxhinierët lokal, ashtu dhe nga ata të huaj të vendeve fqinj. Ka një diferencë të madhe midis dy vendeve, Shqipërisë dhe vendeve fqinj. Arkitektët të cilët përmendi kryeministri janë arkitektë të angazhuar gjërësisht në jetën e tyre profesionale me projekte post tërmeti. Dhe në këto ditë, në këtë javë specifike, ata na kanë ndihmuar në mënyrë konstante me informacione, relacione, projekte të detajuara, me kosto, me afate kohore, me zgjidhje të shpejta dhe më të gjata, konkretisht deri duke arritur edhe në detajimet të materialeve të ndryshme që të mund të përdoren. Gjë kjo e cila nuk ka ardhur, po themi, e plot si një eksperiencë e kaluar profesionale nga ekspertët vendas, po kjo është shumë thjesht e kuptueshme sepse ne nuk kemi përballuar një situatë të tillë dhe kështu që eksperjenca e huaj na ka ardhur shumë më tepër në ndihmë. Dhe jo vetëm, na ka ardhur në ndihmë edhe eksperjenca e vendeve fqinj, ata vetë të parët na kanë këshilluar, na kanë sugjeruar që disa hapat të cilët ata kanë ndjekur më parë në vendet e tyre post tërmeti ka rezultuar jo të qartë. Një pyetje për të ardhur në ndim debatit. Pushat, për shembull, me qenë se jemi situatë emergjence, çfarë të keqe ka të caktuar kaq shpejt një arkitekt? Do ishte dikush, për shembull. Një pyetje mund të jetë edhe kjo. Dakord jam konkursi, po do një kohë të caktuar, do një... Me qenë se jemi... Jo, se kam, mund të merren dhe masa emergjente pa konkurs tani. Ku jemi? Do me thënë, ne jemi në qeverisje, në fillimin e qeverisjes sëri... grupet të shumë të inxhinierësh dhe këto mund të kenë fare mirë edhe një mentor, mund të kenë edhe një lider grupi dhe kjo nuk ka asnjë gjë të keqe që dikush që ka kaluar një eksperiencë të mëparshme dhe ka një background të mund të udhëheqë një grup më të madh arkitektë, qofshin këta arkitekt shqiptar apo të huaj. Ishte pyetja për Pushatin, më pas do ju pyes për serime. Do me thënë, kush është qetësimi im? Ne që kur po jetojmë kohën e rilindjes, çfarë kemi parë? Kemi parë që kemi njëri që thotë, Korça duhet bërë me kull, këtu qendra e këtij qyteti duhet bërë kështu, qendra e këtij qyteti duhet bërë kështu, e vizaton edhe vetë. Dhe jemi në pikën që kjo lloj politike që Rama e ka mbrojtur edhe publikisht, e thot, e mbani mend atë shprehjen e famshme, edhe një grua e varfër ka nevojë të bërë buskuq edhe kur nuk ka para për të blerë bukën e përditshme. Pra, unë e kuptoj këtë si logjik. Kjo si logjik sot ka dështuar, sepse kur ti nuk ke mjetet më bazike, i përmendëm rastet e përparme, nuk ma dot sa e ke forcën e tërmetit, nuk ke mjetet për të shpëtuar njerëz e tjerë, është e pamjaftueshme që vendimarrjen për fatet e 2 milion njerëzve ta marrë një njeri i vetëm. Në këtë mënyrë, unë nuk bie dot dakord me këtë lagje do ndërtohen këtu, do t'i ndërtoj filan arkitekt, do bëhen në këtë mënyrë, zonja ministre shtoj dhe start-upet, dakord janë shumë bukra, por të gjitha këto nuk mund të jenë, si thua shprehje një vullnet ynor. Tani, me qenë se jemi në emergjencë, mund ta bëjmë këtë logjikim që edhe vendimet të merren, se e di çfarë ka një lloj keq kuptimi ose përdorimi dy standardeve. Nga njëra ani themi nuk reaguat në kohë, u vonuat të kishit. Nga ana tjetër, vonuat shpejt, po pa mjete. Nga ana tjetër kryeministri sjell shpejt një ide. Tani si qëndrojnë këto dy? Ja tash mund të bëjmë një koment. Ti bëjmë gjitha sqarimet. Unë do pranoja... Ja, një minutë. Mundem të përgjigjem pak se mendoj që njerëzit kanë nevojë për shpresë, mendoj që njerëzit kanë nevojë që gjithsesi të shikojnë që po punohet dhe po punohet shpejt. Unë mendoj që ne kemi bashkuar forcat e duhura, siç thash, ata të cilët e kanë kaluar më pas të eksperiencë dhe vinë me eksperiencën e tyre të mirë dhe profesionale. Dhe sot të fillosh dhe të thuash në laç që këto godina jo vetëm do shëmben, por këtyre do t'i jepet një mundësi shumë e mirë që jo vetëm të kalojnë në një standard më të lartë jetese, po të kalojnë në një zonë që ka një potencial tjetër zhvillimi. Pra ti mund mos t'jesh më ai personi që gjithmonë ka vuajtur në pallatet silikate, por të jesh një person i cili pas kësaj tragjedie të ndryshosh komplet ardhmen e fëmijëve të tu. Çfarë nuk ka asnjë gjë të keqe për të folur për këtë. Nëse e thot kryeministri, ministri, një grup shumë më i madh personazh është gjëra e dur, sepse këtë sot kanë nevojë njerëzit që të fillojnë dhe të krijojnë një imazh shprese. Duhet të flasim
a kishin mundësi të shpëtoheshin ata njerëz që humbën jetën në një pallat i cili ishte jashtë kushteve dhe shteti duhet i kishte nxjerrë jashtë? Kjo është pyetja thelbësore. Pra, pasi të flasim për raportin midis jetës dhe vdekjes, flasim për raportin estetik midis të bukrës dhe shumë të bukrës. Duhet mos gënjejmë njerëzit me të dytën duke shmangur të parën. E dëmeve... Jo të jetëve njerëzore, jo të Do flasim dhe për dëmeve. raportin e... të dëmeve, kur them dëme, mendoj dhe dëme në jetë njerëzish. Zënja Margariti, që t'jemi konkret me dy pyetje se më duhet të kaloj ndoshta edhe në çështjet e tjera. Ju po thoni që ka një grup arkitektësh të bërë gati i cili do kryesohet nga disa arkitektë huaj apo një arkitekt i huaj që ka eksperiencë tërmetesh ose startupesh, lagje shtreja, kjo ishte ideja që t'jemi të qartë? Po, neve na janë bashkuar, si që thashtë, nëpërmjet thirrjes që ka lindur pas zhvillimit të Komitetit Kombëtar për Rindërtimin. I kemi kërkuar si shoqatës arkitektëve, atyre të inxhinierëve, po jo vetëm, edhe Fakultetit të Shkencave Sociale, të na afrohen me listat e personave të cilët janë të gatshme që të bashkëpunojnë për rindërtimin e këtyre skenarëve. Ne ndërkohë jemi duke evidentuar zonat e mundshme me infrastrukturën më të mirë, zonat më tepër me prona shtetë. Do me thënë, ne kemi një grup arkitektësh. Evidentojmë dhe, po themi... E kemi një grup arkitektësh të gatshëm. Shumë kemi personat të cilët... Kemi një listë shumë të gjatë personësh të cilët kanë kërkuar që të angazhohen. Tani këto lista do konkretizohen në grupe dhe do shikojmë se sa do ata... Nëse do ishe në Laç, do mendoje për shtëpinë e re apo kush do ta bëj? Cili është arkitekti? Unë them gjithmonë që s'ka pyetje të gabuar, por është e njëjta pyetje si ti pyesësh a je kënaqur që të çoj Klosi në hotel me 5 yje? Patjetër, por debatin ton nuk duhet ta vendosi emocioni e njerëzve të shkatruar nga tragjedia. Do me thënë, nëse i lëm fjalën atyre punë e madhe, ata do të thonë ta bëj kush arkitekt doj, vetëm mua më siguroni një shtëpi. Problemi është edhe ata njerëzit në Thuman, po t'i çoje një polic, thoshim, jo, ma ne këtu kemi divanët tonë të vjetër, këtu do e fusim kokën. Por shteti duhet jetë shumë më larg pamës se sa kaq, sepse vendimet e gabuarat sotme kthehen tragjedi në të nesërmen. Ashtu siç vendimet e gabuarat djeshme u kthyen në tragjedi për të sotmen. Duke kërkuar ndjesë dhe duhet kaloj në javë publicitare se jam me shumë bonus. Vetëm nëse është fjali Klosi, po unë që kesh gjatë ato fjali. Në fakt, mund të themi që duhesh për Edi Ramën dhe Bushati e ka marrë këtë, si tu është të drejtë që gjithmonë të jetë kundra, po vetëm në rastin konkret... Jo gjithmonë, rast pas rasti. Po s'ke qenë njerë prot, dakord. Kur ju vodhën votat, për shembull? Po, dakord, pra... Apo jo? Doja të vetëm këtë që në rastin konkret, në qoftë se ka një gjë që e ka bërë Edi Rama ndryshe nga të tjerët, edhe kjo qeveri ndryshe nga të tjerët, është Komiteti i Rindërtimit, ose qytetarët e ministra. Në atë komitet, unë jam antarja të komiteti, janë mbledhur të gjithë njerëzit e mundshëm dhe përfaqësues të grupeve ndryshme. Pra, për çdo vendim që do të bëjmë me rindërtimin, pra për çdo vendim, edhe për vendimin që duhet bërë në Laç apo jo, do të kalojnë atë komitet. Dhe për vendimin tani të arkitektëve, ta them që ai komitet ku do të ketë ky vendimi që do bëhen me Kazamontin, me Boerin, ky është diskutuar atje në komitet, pa e shpallur. Po them pra që, po nuk është shpallur, më këto mendon ti, po them që tjetër fare tjetër. Ati si beson kryeministrit tënd, unë jam fatkeq që i besoj. Për herë të parë, po këtu pra është diferenca, po them, çka ka ndodhur ndryshe nga herët e tjera. Dhe po them, për herë të parë ka një komitet të rindërtimit ku janë shoqata arkitektë, shoqata ndërtuese. Po mirë se ka pasur edhe Kristera, ka pasur edhe Gërdec, ka pasur edhe Përmbytje, ka pasur edhe tragjedira të tjera ky vend, ka pasur situata të tjera dhe s'kemi parë ndonjëherë mendim të kaq të gjë. I vetmi grupim, i vetmi grupim e opozita. Që votoj për Saliun? Kjo është që nuk duhet merresh me emocionin e viktimave. Nuk duhet merresh me të luash me emocionin e viktimave. Unë pash ministre në Durrës dhe në momentin që ministra po fliste nga shkallët e bashkisë Durrësit, po dilte i gjithë shtabi. Janë me qindra njerëz që punojnë për mënyrë si do... Do ju kapi gjushin atje? Po dakor, mund ta kapi dhe gjushin, se gjushin nuk është njeri në kërkim, është një qytetar i Durrësit. Po ta keni prokurorin tuaj në mëdhem, dhe deri tani në këto orë njerëzit punojnë,
bëjnë projekte, bëjnë strategji, dhe ajo që po ndodhë në Laç është një ndërhyrje e shpejtë e cila erdhi dhe falë bashkëpunimit me qeverinë turke, edhe falë vendimit të presidentit turk, i cili kërkoi të ndërtojë 5 qikoordinat me mënyrë urgjente, dhe këto të ndërtojnë në Laç. Ministra është pjesë e këtij ekipi dhe është aty sot në Durrës, pasi me ekspertët dhe specialistët e fushës, po gjejnë se si kjo punë do bëhet në mënyrë më të shpejtë mund. Çdo gjë është publike dhe transparente. E vërtet është pak më ndryshe. Një fjali e ti në Eritasa, nuk është një fjali, kjo është pak dhe pastaj diskutojmë. Ç'është është e tillë. Unë do isha dakord që sot të flisnim që qeveria është mbledhur dhe ka reformuar komplet shërbimin e emergjencës. Që qeveria ka rinovuar spitalet. Sepse qeveria rindërtimi dhe ristrehimi njerëzve në mënyra se si. Kur të mbaroj, do ta shikosh ndryshe këtë punë e rindërtimit. Pra, unë e kuptoj që ka masa emergjenca dhe besoj që emergjenca janë këto shërbime dhe jo rindërtimi. Problemi është që gjithë qeverisja e zotit Rama është qeverisja një kompanie ndërtimi. A i gjë është gjithë duke ndërtuar. Plani i kombinatit është një plan i hershëm i zotit Rama, i përfshirë dhe në planin që ka bërë Bojeri për Tiranën, ka pasur dhe arkitektë caktuar sepse plani për të ndryshuar kombinatin dhe për të prishur komplet ndërtesat e vjetra të kohës Enverit dhe për të ndërtuar me koncepte të reja të cilat mund të jenë edhe të pranueshme, mund të jenë edhe të mira, mund të jetë një mënyrë zhvillimi i Tiranës, janë plane të hershme. Ajo që po bën sot zoti Rama nuk është se tani po i nxjerr këto ide. Zoti Rama këto ide nuk i çonte dot përpara në një periudhë tjetër, tani i ka ndodhur tërmeti dhe ai nuk e lë këtë mundësi të iki pa bërë sheshe ndërtimi. Tani që ndodhi tërmeti, me të drejt, me një justifikim, me emocion, edhe me një domosdoshmëri të njerëzve për të strehuar, ai do vërnihet ato plane që kishte, që do ndërtonte disa Tirana të vogla me emrin e vet, Tirana 2, 3, 4, 5, me arkitektë vet. Ai e ka thënë Kazamontin, jo se ka fort sot me Kazamontin, po sepse Bojeri dhe Kazamonti e kanë bërë planin dhe janë konceptuar. Madje këto gjëra dhe janë promovuar që para disa vitesh se si do bëheshin, pallatet që do. I bën mirë Tiranës kjo apo jo? Se ai bën mirë situatë. Tani ndihmarja e njeriu vetëm e katastrofon Tiranën dhe gjithë Shqipërinë. Unë nuk e di ai bën mirë apo Tiranës. Unë besoj që këto lagje të reja janë pozitive apo negative, domethënë se vlen unë mendoj që po punojmë për Laç. Edhe një herë. Ndoshta ka dhe në një ide të mirë Tirana. Po pra, po ka një problem. Ndoshta, unë po e pyes juve. Nëse ajo lagje është një lagje e mirë për shembull. Ku qëndron problemi? Vetëm të jetë fryt, jo i vendimarrjes njeriu vetëm o kaq. Ja, një dhe dyta është, ky plan nuk ka gjë të keqe që ky plan të jetë ta bëjë zoti Rama këtë gjë. Nuk ka rëndësi që të bëjë një kombinat 2 Tirana 3, pa problem fare. Por të mos gënjejnë themi që ky plan është i sotëm. Ky është një plan i hershëm. Zoti Rama kur ka ardhur, gjëja e parë që ka bërë në 2013-ën, ka mbledhur arkitektët dhe e dia ç'do bëj. Bira e di që në 2005-ën se ç'do bëjnë në Tiranë. Sot ai po shfrytëzon të gjitha këto rrethana për të vënë në jetë atë planin e vet si një ndërtues, arkitekti i madh i Tiranës dhe si një ndërtues. Do më duhet të shtoj diçka se do ishte shumë e nevojshme për ta parë në aspektin profesional të që sapo thot zoti Sejamini. Dhe në gjithë territorin e Shqipërisë tash ka plane rregulluese, ka plane të detajuara vendore. Në këtë situatë emergjence, çdo gjë që kemi të planifikuar, patjetër nëse kemi një projekt të gatshëm do ta marrim dhe do ta vlerësojmë, sepse nuk do të humbisnim dhe shumë kohë ndoshta për të bërë projektimin, por unë po them që gjithsesi këto plane po merren dhe po rishihen për të ndërthurur me nevojat konkrete aktuale të emergjencës. Edhe është një princip shumë i thjeshtë i çdo plani rregullues, çdo plani detajuar vendor para se të fillojë të ekzekutohet. Nga koha kur është miratuar deri në kohën kur realisht fillon dhe merr jetë, ka rishikime në bazë të zhvillimit ekonomik të atyre viteve dhe të potencialeve zhvillimit më pas. Ne në këtë moment po e ndërthurim dhe me zinxhirin e emergjencës dhe me zinxhirin e nevojave bazike për rezidenca. Ky është thjesht një princip shumë i pastër urbanistik, edhe nuk ka asnjë gjë të çuditshme dhe kjo mund të thuhet edhe mund të stërlakohet si po rishiten planet e vjetra dhe të rejat. Kjo është thjesht matematike, thjesht një zinxhir shumë i pastër, ABC-ja urbanistik viti parë. Për kë e kishe këtë urbanistik viti parë? Për në Eritanës, se digjës për një. Kur studiohet urbanistik në fakultet, është një princip shumë i thjeshtë kur flasim për planet rregulluese. Çdo plan në momentin para se të ekzekutohet mund të rishihet kur të detajohet dhe në këtë moment dhe nëse kombinati ka pasur një plan dhe normal që ka pasur se bën pjesë një qytet si Tirana, ai plan mund të kishte vendosur të mbante disa godina, por sot ato godina janë të shëmbura. Si ta bëjmë? Nuk do duhet ta rishohim? Patjetër, mund të rishikohet, po ndoshta ata që bën inspektimin mund të nxjerrin më shumë godina të dëmtuara se sa janë realisht për të zbatuar planin e zotit Rama. Këto janë
Për shembull, Po e filluam duke parë vetëm me polemikën pesimiste dhe me këtë debatin nuk do shkoj absolutisht asnjë gjë. Unë mendoj që ky është një moment vërtet për Shqipërinë që përtej tragjedisë, përtej përkuljes që i ka bërë edhe psikologjisë dhe mentalitetit psikozës që mund të çojë edhe në një stres të shtuar në jetën e përditshme, jo vetëm të banorëve të prekur, por edhe të tjerëve përreth. Mendoj që kjo është një mundësi që jo të prekim ekonominë për të rimëkëmbur, por ta përdorim të rimëkëmbje për të zhvilluar ekonominë. Nëse do fillojmë ta shohim në këtë prizëm, mendoj që kemi bërë gjithë gjën e dur dhe mendoj që theksi është gjithmonë që këto të jenë hapësira për të rinjt, jenë hapësira ku mund të ketë industri, ekonomi që të rinjt e sotshëm, ata që po e përjetojnë këtë dramë, të kenë një mundësi më tepër. Zonja Margariti, kjo është i gjithë objektivi, kjo është i gjithë vizioni. Është e treta herë që, okej, urdhro. E pa mundur sot për publicitetin, kërë ndjes marketingut. A di si do bëhen planet e ta se njerëzit duhet ta shohin konkretisht që ta kuptojnë. E pata të dialogun midis kryeministrit dhe kryetarit bashkisë, i cili tha merr një furçë në 4:30 mëngjesit të du Bojaxhi. Kjo do jetë mënyra si do procedoj shteti, po e lan dorë të një njeriu të vetëm menaxhoj këtë tragjedi. Unë kam nevoj për publicitet. Jo, unë kam nevoj për aq më shumë që unë kam nevoj për publicitet urgjent. Zonja Margariti, faleminderit. Në fakt, unë doja të pyesja për ato kala, në qoftë se e keni përfunduar ekzaminimin e kalave. Janë 3 kala dëmtuara deri tani në këtë zonë, në Durrës, Krujë dhe Prezë. Çdo bëhet me to, një fjali dua. Faleminderit. Sot kemi bërë sondazhet me aparaturat me Institutin Gjeologjik në Krujë, sepse ai paraqet më tepër rrezikshmëri, presëm relacionin përfundimtar të tyre dhe duam të hartojmë sa më shpejt projektin e ndërhyrjes. Do jetë një projekt i kushtueshëm, por edhe monumentet, sado që po flasim vetëm për rezidencat, janë në fokusin ton. Po ashtu për kalan e Prezës, po edhe aty po hartojmë projektin e detajuar, projektet e detajuar të monumenteve marrin goxha më tepër kohë se sa mund të mendohet. Faleminderit për lidhjen drejt për drejt. Kalojmë në hapësirë publicitare të detyrueshme, vetëm pak minuta dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio, do të lidhem drejt për drejt me gazetaren ton Anila Hoxha, e cila është si gjithmonë në terren. Anila, mirëmbrëma. Përshëndetje sërish Teni, jemi rikthyer në lagje numër 13, në një nga lagjet e prekura nga tërmeti, ku ka mjaft banesa dëmtuara, sigurisht të braktisura. Jam me zotin Alfred Dakovelli, i cili e ka ngritur këtë shqetësim për dëmtimin e banesës ku jeton mamaja e tij, edhe për një tërmet të mëparshëm të datës 21 shtator. Kujt jeni drejtuar dhe çfarë keni shkruar, mund ta drejtoni ndërkohë nga kamera. Për tërmetin e datës 21 shtator, Konkreti Sara tërmeti a dite, dhe të nesër do një grupë e 3 vetësh, ishte bashkisë. Edhe me që një vej thashore, ajde konstaton ajde ke shpije me masë, ka dëmtimet është. Erdhen e panta, asë një dhe përgjie fare. Pastaj prita mas një javë, i qoj një mesazh prefektit Durrësit, me bje se kam dhe të shkrujtër këtu, kamera po dojtë ashu, ose të jo lexoj si doni jo. Po, se kështu nuk mund ta lexojmë, dakor, po na e thoni tani fjalë. Masë u dëmtu që ndërkohë. Të mos harxojmë. Po e lexoj, zoti prefekt, jam një banor i plazhit, i vlla ka blerë një shtëpi në plazh tek pallatet që ka ndërtuar Raposh Xholli. Tek rrotë kuqe, pallati është i dëmtuar seriozisht. Ju lutem në qoftë se keni mundësi ta verifikoni vetë me respekt Alfred Dakovelli. Erdhën e inspektuan dhe çfarë? Edhe fatikisht erdhë si më inspektu. Edhe prefekti për një mesazh sa që lidhur me bashkinë. Edhe që nga ditë deri kur tërmeti i tmerrshëm që ata që mrapa me 26 nuk erdhi asnjë. Edhe ditë që tërmeti prapë ishte një grup për 4 vete që ishte para shtëpisë time se e dhoni të plazh. Edhe i thash, "Kështu është i pallat për ta ndër, thashë që jeton mama ime tashun. Ka mundësi të vinë ta verifikoni?" Pra sërish shoqërisht. Po, shoqërisht prapë, shoqërisht. Edhe gjatë rrugës i pyeta, tash ku jeni të bashkisë? Po, që ju s'kam besim fare tashun.
Edhe prit për shpesë Se nuk ka besim, shdo të thotë që nuk ka besim. Do me thënë, zotria, Anila, zotria po thotë që Këto nuk kam shumë besim, me thënë drejten. Edhe nëse certifikojnë shpinë... Një mësume këto negligjenca gjithë nga shteti. Jo, zotria thotë që fillim Eni thotë që i kanë ardhur shoqërisht dhe ende nuk i ka ardhur dikush që t'i lërë një shkres ose t'i bëj një ekspertizë ashtu siç duhet pra në rrugë institucionale. Dhe pyetja nga studio është pse nuk keni besim dhe në rast se shtëpia e mamas tuaj certifikohet si e sigurt, pse nuk i besoni institucioneve? Po, aktualisht nuk është fare sigurt je. Lidhje çdo lloj eksperta shoh nuk është sigurt fare se muhet po të shohësh në kamerë ekspostuar komplet nga kolonat. Kështu që është rrezikshme me jetuar ti. Pra shtëpia... Pastaj që ekspertët tonë gjithmonë kanë neglizhu. Pra shtëpia pas tërmetit të parë është dëmtuar akoma më tepër. Jeton në Itali. Pikërisht, është dëmtuar fillimisht në tërmetin e datës 21 shtator, ka kërkuar ekspert të cilët kanë ardhur në rrugë shoqërore dhe ka kërkuar sërish dhe për tërmetin e dytë, pra është hera e dytë që banesa dëmtohet mbas tërmetit të fuqishëm. Madje ju keni shpëtuar, keni nxjerrë edhe maman tuaj, keni shpëtuar. Direkt sa po shoh tërmeti më në fund ka mundësinë të ndërfus në bashkëbisedim edhe inxhinier Markel Baballokun. Inxhinier, nuk e di në qoftë se Inxhinier, nuk e di në qoftë se arrit të shohësh të pamjet e shtëpisë. Të lutem Anila, 1 minutë të marrim një ekspertizë, vetëm pak minuta nga profesor Markeli. Keni një ide ishin dëmtime të katëve të para, po Anila faleminderit, në qoftë se mund sërish operatori Top Channel ti fokusoj ato dëmtime, dhe sigurisht është e vështirë, po nëse nëpërmjet profesor Baballokut ne mund të krijojmë një ide të përgjithshme se në çfarë situate është pallati. Të lutem operatorit në katin e parë, aty ku ishin problematikat, se dhe problematikat kryesore evidentohen në katë të parë, nuk e di na dëgjon. Ndoshta Anila do na ndihmojë që kamera të shkojë të evidentojë dëmtimet në katë të parë dhe të ketë mundësi profesorit t'i shohë. Po, ja këtu jemi. Edhe me fokus mund të fokusohet. Profesor, të thonë gjë këto pamje? Do t'ishte shumë e bukur sikur ti vlerësonin ndërtesat nga televizori dhe natën, por një pamje të përgjithshme që shoh nuk po has syri im të paktën ndonjë dëmtim të elementeve strukturor betonarme. Kolona potrar. Juve keni qenë në terren sot, e keni ndeshur këtë mosbesim të banorëve për certifikimin? Unë duhet që ndroj pak tu. Dhe çfarë të t'ju këshillonit? Mbase për të marrë dhe pak kohën e pjesës parë, po duhet që ndroj pak në këtë pikën e vlerësimit, sepse është mjaft e rëndësishme për të kuptuar. Vlerësimi i dëmeve strukturore dhe mëtej certifikimi i ndërtesave mund të jetë shumë i thjesht për një ndërtesë që është në dritë të diellit shumë e pastër apo është në prag shembi apo e shembur. Kur vjen puna për të gjykuar nëse duhet ose jo shembur një ndërtesë, procesi i vlerësimit është mjaft i ndërlikuar. Kërkon i plot një vlerësim, një hulumtim i thelluar, kërkon nga 1 deri në 3 muaj kohë. Nuk është një diçka që shkon, jo, pse po mundohem që përshëndetje? Po, dashur të bëjmë një leksion tani. Jo, nuk e kam diku tjetër, unë shumë të lutem në qoftë mundem mos më ndërprit për këtë pikë sepse ka vlerë për diçka tjetër. Nuk duhet të nisemi tani të vendosim numrin e ndërtesave. Unë kam pasur një përvojë shumë pozitive sot, një ndërtesë tepër e dëmtuar, po tentohej që të mbahej dhe mos të shembej. Kjo për një arsye shumë të thjeshtë dhe mua më vlen shumë për të theksuar këtë fakt. Ndërtesat nuk duhet bërë një numër, sepse në një farë mënyrë nesër do të kemi një bilanc edhe të ndërtesave të dëmtuara. Dhe nëse ky numër është i rritur, ky ndikon drejt për drejt dhe në konceptimin e pozicionit të Shqipërisë dhe jo vetëm brenda... Po në qoftë se janë të dëmtuara, janë dëmtuara, si do themi, që janë të pa dëmtuara? Jo, absolutisht jo. Unë po mundohem të them diçka tjetër. Tregon shumë kujdes dhe kërkon një ekspertizë të specializuar. Nuk mundet çdo inxhinier ndërtimi të shkojë dhe të bëj një ekspertizë ndërtese në rast tërmeti. Ne na mungon përvoja në këtë pjesë. Nuk kemi tërmet të mëparshëm të fort të tillë për të bërë vlerësimin dhe por jo se s'kemi ekspert për të bërë këtë pjesë,
dhe kombinimi do të ishte e që do të prodhonte zgjidhjen e duhur. Por problemi qëndron... Ju po thoni që për shembull prishja e ndërtimeve deri tanishme është e nxituar në momentin kur thoni që duhet 3 muaj për të kuptuar nëse është në gjendje të qëndrojë ose jo një ndërtesë? Unë kam bindje që një ndërtesë që është në prag shembje ose shumë pranë shembjes mund të gjykohet dhe të vendoset, po dhe për atë rast duhet mbledhur dokumentacioni plot, një skanim, marrje e materialeve nga ndërtesa për të pasur dokumentin e plot të saj, por ndërtesat janë në këmbë sot. Ka një nivel caktuar dëmtimi, kërkojnë një ulëmtim të thelluar. Për shembull, unë dëgjova pak më parë në kronikën tuaj që folët për ndërtesën e qytetin e studentit. Është vendosur të mbyllet. Nëse ajo është vendosur të shembet, atëherë ky numër nuk mund të korrespondojë dhe nuk mund t'i vendoset dëmeve të tërmetit. Është tjetër gjë nëse ne duam të shembejmë një seri ndërtesash për t'i përmirësuar ato për shkak të periudhës ose kohës ato që nga shërbyer, është tjetër gjë dhe mund ta vendosim në një kategori tjetër. Por ne nuk mund të rrisim numrin e ndërtesave të shembura nga tërmeti, pasi në imazhin ton, madje po e them edhe në turizëm. Po çdo të thotë të rrisim, profesor, se nuk ju të rrisim çdo të thotë, nëse janë për të prishur do prishen dhe le të rritet numri. Atë po munduam t'ju them, koha për të vlerësuar dhe për të gjykuar se a duhet të qëndrojë apo të shembat një ndërtesë, nuk është kohë që bëhet brenda ditës. Është shumë e vështirë për të realizuar dhe kërkon ekspertizë të plotë. Nuk mund të bëhet jo me ditë, po ja them dhe me javë. Një pjesë ndërtesave ka ndërlikime dhe tendenca për të thënë që kjo do prishet dhe kjo do mbahet, është problematike. E kuptova. Kjo është pika e parë. Qëndroni një moment, a jeni duke shpejtuar, a mos jeni duke shpejtuar më shumë se ç'duhet Klosi? Ky është zëri një eksperti. Po, zëri ekspertit është shumë i nevojshëm këtë moment dhe sa më shumë ekspertët flasin, aq më shumë thuhet e vërteta, se nuk ka asnjë interes tek ndarja politike në këtë histori. Por unë po vi nga Durrësi dhe thash isha në një takim në shtab me një nga ekspertët më të mirë izraelitë dhe në gjykimin tim, ose në atë që tha, me shumë eksperiencë në shumë tërmete në botë dhe në shumë tërmete dhe drejtuesi i shtabit të emergjencës civile në Izrael, ai kishte vizituar sot vetë me ekipin e tij plot 29 objekte, dhe tha nga 29 objekte, megjithëse dukeshin shumë prej tyre të dëmtuar, dhe pse me sy të parë dukeshin sigur nuk mund të ndryshonte, ai tha 24 prej tyre janë krejtësisht të riparueshme, 4 janë problematike që duhen ripar me vëmendje dhe vetëm një duhet shëmbur. Pra, nëse kjo është e vërteta dhe kështu është, mendoj që nuk kishte asnjë arsye pse një ekspert që vjen nga Izraeli dhe Jo kam qenë unë pjesë, zoti Klosi, në këtë ekspertizë sot. Pra, nëse ky është raporti, kjo duhet të thënë me shumë fortë qytetarëve që të shikojnë, domethënë, objektet e tyre, pallatet e tyre jo si një pasuri e humbur, jo si një pasuri e rrezikshme, jo si një banim i cili duke parë që i ka rënë një suva apo duke qenë që është çarë një mur apo Zoti Klosi, po është një mendim paraprak ky, nuk është vendim përfundimtar në këto 29 ndërtesa. Pra ju mbështes në këtë që është një mendim paraprak, por është një mendim i cili duhet parë me optimizëm edhe duhet të thelluar dhe më shumë, edhe në disa gjëra që edhe eksperti izraelit mua më tha, ose komandanti, se nuk është vetëm ekspert, po ishte ushtarak i mirëfillt, është që njerëzit do të shikojnë më me pozitivitet situatën dhe ajo që për shembull paktën për pjesën që un kam detyrë dhe në kuadër të shtabit të emergjencave dhe në kuadër të rindërtimit, është që në shumë pallate që njerëzit janë larguar, janë stemuar në hotel apo në banime alternative, duhet ripar me shpejtësi rikthimi i tyre nëpër banesa që nuk janë të rrezikuara, nëpërmjet ekspertëve. Tani nuk kam besim, tani dhe kjo gjë duhet zgjidhur. Tani unë në një emision tjetër që e përmendën në fillim, thash që për sa kohë që muri i dhomës vajzës time ishte i krisur ose ime shoqe nuk e fuste vajzën atë dhomë, ndërkohë që unë në të rritur nuk e kishin problem. Por ama unë merrem me tua dhe tani shtëpia u rregullua, imja nuk quhet. Por ama kështu mund ndodhi me shumë banesa të tjera duke problemi nuk është për ata që vinden, problemi është për ata që nuk vinden dhe nuk kanë besim. Edhe me bisedën që bëri kolegja Margariti. Pra, ne na duhet një skenar i cili në radhë parë duhet t'japi optimizëm. Optimizëm se jeta vazhdon. Edhe të kemi mundësi të riparojmë ose të riparojmë, të kemi mundësi që të korrigjojmë dhe kemi mundësi të japim edhe Klaus, të lutem. Të japim perspektivën, pra perspektiva shumë e rëndësishme sot. Duhet të vlerësoj atë që tha inxhinieri
Dhe tani që ai po fliste, po më erdhi diçka në mendje. Sot Këshilli Bashkiak është mbledhur me urgjencë dhe ka vendosur të prishi godinën 15. Po e lëm pjesën e urgjencës, po shikosh e ka bazuar mbi një cop letër A4, një formular ku me shkrim dore, me një shkrim dore me gabime ortografike, dikush ka thënë që kjo godin ka dëmtime strukturore dhe kjo duhet prishur. Një cop letër kaq. Dhe ti thua si ka mundësi? Ky është shteti, vim prapë tek shteti. Nuk ka një analizë shkencore të kësaj gjëje, nuk ka shprehje me disa terma shkencor specifik se çfarë qysh. A ka një analizë nëse kjo godin mund të riparohet ose jo? A ka një arsye caktuar dhe të gjitha këto pasaj vjen në dispozicion një vendimarrësi, po gjithçka që nga që çohet dikush atje nga instituti, bëka një diçka me dorë, tamam si ishte tamam, si kur bëhet një gjob makine. Unë filan fisteku, pash këtu konstatova ato gjëra dhe ka vajtur. E keni në online komplet procedurë valë. Po ishte kronika e parë e emisionit sot. Kishte institutin kjo vërtetohet letësisht dhe ishin me mjetë. Patjetër. Mund të e mbarova. Pra, mund ta shikoni se si është procedurë valë. Problemi im është këtë gjë. Në kohët e krizave, gjëja që ndodh më shumë nga përvoja botërore është spekulimi. Dhe unë e shpreh edhe që parë kur fola për planin e kombinatit është një plan i hershëm. Sot ka një rrezik shumë të madh, ka dy gjëra problematike. E para është se duke qenë se njerëzit janë në frikë psikologjike, shumë plane për të prishur, nga ndërtues, nga qeveritar, nga të gjithë mund të vijë në zbatim, pa kaluar këto procedura dhe pa folur persona teknike para, dhe dyta është ku do vjen këta njerëz që dalin, sepse nuk kuptoj këto planet e jashtëzakonshme për të ardhmen, do jetë Shqipëria me startame të gjëra. Sot mirat personat që janë në kombinat, ku do strehohen ndërkohë do bëhen këto planet me startupe dhe më zhvillohen. Dhe po ju them diçka sot. Çfarë është ai njoftim? Më falni një sekondë se kam në plan. Çfarë është ai njoftim Anila? Mund ta komentoj unë atë njoftimin nëse është për. Po, mund ta komentoni, ta mbylli, okay. Dhe do të them, mbani mend këtë që do ndodhi. Në kombinat... Specialistët paraqiten për të kryer verifikimet për objektin e vetë deklaruar nga ana juaj, nuk ju gjetëm në shtëpi, ndaj ju lutem na kontaktoni. Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Eni, në fakt ne jemi këtu për të treguar se si... Pra kanë ardhur, tani që t'jemi realistë. Pra kanë ardhur. Nuk është se nuk kanë ardhur, se zotëria tha nuk kanë ardhur. Tani, për që fare... Një minutë, Klaus. Ky është njoftimi i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, që është vendosur këtu. Dakor, një grup ka ardhur, po nuk ka gjetur banor. Kjo është ideja. Kjo është për legalizim. Po pra, nuk është për legalizim. Është Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Atëherë nuk ka lidhje me verifikimin. Çfarë po deklaron Në fakt, ne hymë në këto objekt i cili konsiderohet ju e pa dhe kryqin blu që e filmoj operatori Besfort Kryeziu, ky konsiderohet një objekt jo i rrezikshëm, pra i banueshëm, thjesht ka nevojë për ristrukturime dhe ne kemi hyrë në këtë korridor në fakt, pasi qytetari do na shpjegoj se si ai, në momentet kur dëgjonte thirrjet e nënës së tij për ta shpëtuar, është ngjitur në mënyrë të pabesueshme dhe për të kaluar në pjesën tjetër të pallatit dhe për të nxjerrë prej andej maman e tij, mund na shpjegosh pak çfarë po na thoshe që parë, kjo është distanca. Kjo dritare kam mirë punë, as vetë nuk e di se kam mirë sipër, dhe kam hapë me zorët e superluxhan aty. Duke rreziku, duke fut mrejke ajo aty, ndërkohë që mua ishin gjithë shembull nga tërmeti. Ju hyt këtej përse, për çfarë shkak hyt në... Unë hyja me shpëtu vetëm në anën time. Jo, se për çfarë shkaku nuk hyt nga dera, po hyt këtej? Po, nuk hyet nga dera e shtrëngume, ishe mbyllur në qelës. Derë blinduar ishte, që... Ishte spostuar, pra, për shkak të shumë ishe bllokuar dera nga tronditja e tërmetit. Dhe keni hyrë në urën lise mes dy pallateve. Erdhe me vrap pasaj ne, ndërmjet kësaj mendoj që këtu mund ta shpëtojë në anën time. Gjithashtu, për shembull, tani çfarë mund të bëjë njeriu në momentet të caktuara? Tashi e paguaj tash unë nuk hyn dot aty. Ka naci aty. Dhe mandej keni kaluar në... Kalova pasaj matan ndërmjet dy seksionet të pallatit, kam dalë ke veranda mamës me një shkallë i parë i banimit, edhe kam shkry grilat që janë futur me ke korridori, ke sezonën e shtëpisë. Dhe kam marrë derës dhomës shkelp që kam xhenë anën për jashtë. Kishte një pyetje nga studio, përse nuk i besoni institucionet edhe pse ato kanë vendosur kryqin blu, pra një apartament jo i rrezikshëm për ju edhe ta tuaj. Ky nuk ka lidhje me seksion që është nëna ime që jeton nëna ime më tan. Ky është seksion tjetër. Por dhe ai sidoqoftë nuk kishte kryq të kuq. Nuk e di që është
Unë e kuptoj. Histori të tilla njerëzore të sakrificës për shpëtuar njëri tjetrin. Kemi dëgjuar shumë dhe fatësh që zotëria e ka shpëtuar nënën e tij. Tani problematika mbetet se si duhet të rikthejmë këtyre personave besimin nëse mund të futen ose jo në shtëpitë e tyre pas certifikimeve të ndryshme që bëhen nga inxhinierët. Kam luar rastin që ka një pyetje për inxhinierin. Anila Hoxha, faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë. Do mundohemi t'i japim përgjigje shqetësimeve që ngritët deri tani. Po, luar rasti. Më kisha një pyetje për inxhinierin, në fakt nga pikpamja e përgjegjësisë që kanë të gjitha inxhinierët që kanë ndërtuar këto pallate që sot kanë rënë. Sepse po të shkosh sot në Durrës, ti do shikosh që ke pallate që janë ndërtuar pothuajse në të njëjtën kohë. Edhe ka pallate që janë shëmbur, ka pallate që janë shtrëmbruar dhe ka pallate që kanë qëndruar aty drejt. Nga pikpamja morale, sa përgjegjës ndihen kolegët tuaj edhe a duhet ndihen përgjegjës për këto që kanë ndërtuar dhe që kanë rënë sot atje? Se pasaj sigurisht që ka dhe një përgjegjësi penale edhe pasaj këtu do shohim nëse ka shtet apo jo. Unë po ju përgjigjim të lutem, po vetëm një korektim të vogël. Jo gjithë këta, sepse janë shumë pak ndërtesat e shembura. Shumë pak ndërtesat që kanë marrë jetë njerëzish. Ndërtesat e tjera, të dëmtuara letë mesatarisht apo rënd, apo akoma më mirë fare, i përkasin kategorive të ndryshme të ndërtesave që si pas legjislacionit të fuqi dhe kushtit teknik të projektimit dhe zbatimit, lejohen të pësojnë dëmtime të këtyre kategorive, pra të leta, të mesme dhe të rënda, nëse një tërmet i tillë do të godiste vendin. Po, flasim për ato me probleme, profesor. Do më pyetja e besoj e zonjës Luarasi. E kuptoj shumë drejt, po çështja është një fije shumë e hollë për të ndarë që nëse një ndërtesë dëmtuar rënd, po themi që pak më vonë vendimi për të do të jetë të prishet, a mund të mbaj përgjegjësia apo jo ligjore një pjesa e projektuesit dhe e zbatuesit? Është shumë e hollë fija për të caktuar përgjegjësinë. Ndërkohë, për pjesën morale, këtu ka dy element. Ne ndryshojmë kushtin teknik kur bie tërmet. Përkohën kështu. Për herë të parë ka ndryshuar kushti teknik në 78-ën, ra tërmetin në 79-ën, i para prim atëherë. Tani po i pas prim, sepse besoj që do ndryshojmë prapë kushtin teknik në 2019-ën apo në 2020-ën, pas tërmetit 2019-ën. Kështu që unë nuk e di të them drejtën përgjegjësi morale kur në nivel shteti shqiptar, ne kemi 20 vjet pa ndryshuar kushtin teknik të projektimit dhe ndërtimit. Përsa i përket përgjegjësisë individuale, patjetër që këtu pastaj në kuptimin dhe morale, mundet të interpretoj dikush që në qoftë se pallati im ka pësuar dëmtime ndaj pallatit e një kolegu tim, çështja jon e ndan dhe tregu të drejtën, sepse një projektues apo një zbatues që ka projektuar me një cilësi më të lartë, mendoj që s'duhet të ketë fare dhe përgjegjësi morale, sepse tregu nesër jep vlerën e vet. Po ato pallate që janë dhënë leje për të qenë 4 kate dhe pastaj janë bërë 7 kate. Kjo është komplet papërgjeshmëri. Përveç pjesës bashkisë që e ka legalizuar edhe gjithë gjërat e tjera që pa diskutim janë përgjegjësi penale në opinionin tim. Po nga pikpamja e arkitektëve dhe ndërtuesve që e dinë shumë mirë rrezikun dhe e dinë shumë mirë që çfarë po ndërtojnë dhe çfarë po zbatojnë me duart e tyre në atë pallat. Po dhe privati është shembull tyre shtetit në një farë mënyrë, se po dhe për këtë pikë që ju thoni, unë po ju them ka një numër jo të vogël institucionesh që kanë shtesa kati. Madje ka dhe shkolla me shtesa kati, në kohë të ndryshme. Kështu që si ta komentoj unë këtë që ka shtuar një privat kate, kur vetë shteti ndërton kate, shtesë. Në qoftë se themelet janë ndërtuar për 2 kate dhe shteti ndërton 3 kate, shteti është përgjegjës. E njëjta gjë është edhe për një që ndërton hotel se futen njerëz aty, apo jo? Unë po ju flas për imazhin në radhë parë, ku shteti e ka projektuar dhe zbatuar për 2 kate dhe pas një periudhe kohe shton një kat tjetër. Këtu nuk mund të interpretojmë më a ka si mbajtëse, sepse gjithmonë justifikohet, gjenden disa element për të justifikuar që mund të shtohet një katë shtesë. Por shteti nuk mund të bëj të ndryshoj imazhin duke shtuar një katë shtesë dhe pastaj të kërkoj pse privati po shton katë shtesë. Besoj se këtu flitet për
përgjegjësi ligjore, sepse përgjegjësi morale do ishte kot të flitej dhe unë jam kategorikisht kundër përgjegjësisë morale personalisht, se tash edhe një rronë e tregu. Edhe në fakt mendoj që ky tërmet do t'rregoj në fakt se sa është në një farë mënyre është një lloj testi mendoj unë edhe për qeverinë. I qelloi kësaj qeverie që të përballonte një krizë kaq të madhe humanitare siç ishte tërmeti 26 nëntorit. Do i takoj prapë kësaj qeverie të shohim nëse do sillet vërtet si një qeveri korrekte për t'i çuar përpara gjykatave të gjithë ata që kanë pasur dorë, dhe këtu nuk ka lidhje në fakt vetëm me ndërtuesit, se kjo pjesa e ndërtuesve lapsus, këtu ka lidhje me sistemin e drejtësisë. Për të kuptuar se cila në fakt është vërtet ajo që do ndodhi nga pikpamja e vënies së drejtësisë. Se janë 51 jetë njerëzish që kanë hikur edhe nuk jetojnë më, edhe nuk janë nuk është një ngjarje pa rëndësishme, është një ngjarje super e rëndësishme dhe ata që kanë humbur njerëzit e dinë shumë mirë që njerëzit nuk i kthejnë dot më mbrapa, por pa diskutim që një pjesë e dhimbjes së tyre do shuhet në momentin që njerëz të caktuar dhe jo bishti i kavallit të hierarkisë, po ata që janë kreu. A do ndodh kjo, se kjo është pyetja? Kjo është pjesa që duhet të shkojë përpara drejtësisë dhe që duhet kemi dënime. Nëse duan të shohin që kemi një shtet vërtet ligjor. Dhe këtu kam lidhje kur flas për. Beson që do ndodhi? Unë them që ky është testi i shtetit në cilin ne jetojmë. Nëse nuk do ndodhi, kjo do jetë absolutisht një nga katastrofat më të mëdha, më e madhe se sa tërmeti. Besoj kemi marrë përgjigjen. Që në ditë e para, ke 2-3 ndërhyrje, intervistat kryeministrit i cili thot kate shtesë ka kudo në botë, pallate pa leje ka kudo në botë, njësoj si përgjime ka kudo në botë, sallat fjalesh ka kudo në botë, pra gjithmonë sa herë, edhe unë them që nuk ka kudo në botë. Do me thënë, sa herë ne kemi dëgjuar të tilla justifikime ose paraprirje, e kemi parë si ka shkuar rezultati më Ka folur kryeministri sot, ka folur për prishjen ose jo të provave në Durrës, ka komentuar disa zëra në lidhje me këtë regjia, nëse kemi gati këtë sinkron të Ramës sot, mos gaboj ishte nga fjala e tij në parlament. Po, mund ta kemi dhe e komentojmë. Cila prova fshirë? Po pastrohen gërmadë në Durrës se po fshihen provat. E keni gabim shumë. Është fotografuar gjithçka. Është fotografuar kur ka ndodhur, me njëherë, është fotografuar gjatë procesit, është fotografuar dhe mbrapa dhe aty ku janë pastruar janë marrë dhe kampionët e betonit, të tullave e të gjitha merat që merren për këto raste dhe po bëjnë dosit gati. Edhe këtu pati klithma për arrestime, pse s'janë arrestuar akoma. Ndërkohë që kjo është një klithëm e përgjithshme e tendave mediatike që kërkonin arrestime që ditën e parë. Natyrisht, duan arrestime se nuk ju punon themeli. Por e sigurt është që të gjitha ndërtimet e jo ato të shëmbura, po edhe ato që janë për riparim, janë në proces hetimi. Ditë natë, jo tani, ditë natë, që nga ora e parë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka angazhuar grupin e posaçëm të policisë kriminale për të filluar me njëherë mbledhjen e provave. Se Amine, pse të mos e besojmë? Domethënë, prapë është ajo që po thoni pak më parë, që kryeministri flet për ato që duhet flasi dhe nuk flet për ato që duhet flasi. Tani ai po flet për prokurorin. Unë nuk marr vesh nga kjo punë dhe s'mund ta komentoj, po më duket e çuditshme që një fotografi mund më duket e çuditshme që një fotografi mund të shërbejë për të bërë prova teknike dhe kimike edhe mekanike të një objekti. Sa i thotë kemi fotografuar dhe nuk ka rëndësi se kemi hedhur me turinën. Çështja e drejtësisë është çështje e ndërlikuar, sepse ka disa janë marrë dhe kampione, është thënë këto ditë, janë marrë kampione nga betoni, kemi fotografuar ditën e parë, patjetër. Tani nuk ka rëndësi. Kjo është çështja e prokurorisë. Është e çuditshme që flet kryeministri për prokurorin, është e çuditshme që thot ai nuk duhet i kishim ndaluar sepse këtë do ta bënte prokuroria, po flasim për diçka tjetër. Çështja e drejtësisë prapë është diçka që do një debat të jashtëzakonshëm sepse është çështje e ndërlikuar. Ne kemi patjetër hetime për fatkeqësinë që ndodhi për këto 6-7 godina që kanë ndodhur dhe kjo është çështje tjetër. Ktu s'mund ndërhyjmë, do vazhdoj prokuroria.
Problemi është që cila është paligjshmëria që ka ndodhur në gjithë të histori? Ka një paligjshmëri të pafundme, që nga ndërtimi pa leje, pra kur keti një ndërtim pa leje, ai është ndërtim dhe pa standard, se kur ai s'ka marrë leje ndërtimi, s'ka më standard ndërtimi. Tani çështja është, kë do hetojmë ne? Ato që janë shëmbur dhe që rrëzuan dhe që vran, apo të gjithë të padrejtësi me lejet e paligjshme të ndërtimit. Pra çdo godinë e cila ka qenë e paligjshme duhet të hetohet njësoj si ajo e cila sot është shëmbur. E dëgjove raportimin e koleges Hoxha, e cila foli për disa dosje të veçanta që grupohen. Ato që kanë viktima, ato që janë prishur, se janë me shtesa, prokuroria i ka grupuar. Çështja është e tillë. Ke një godinë e cila është ndërtuar pa leje dhe është shëmbur. Këtë po heton prokuroria. Ngjitur me të ke një godinë pa leje e cila nuk është shëmbur. Do hetoj këtë prokuroria? Sepse nga pikpamja ligjore, unë do mendoj të dyja kanë shkelur ligjin njësoj. Ky e ka ndërtuar pa standard pa leje, ky standard pa leje. Këti i ra, këti nuk i ra, po mund t'i bjerë herës tjetër. A do hetoj prokuroria gjithçka? Tjetra, prandaj çështja është shumë e rëndësishme dhe kryeministri duhet të flasë nga pikpamja politike publike. Tjetra është, ne po legalizojmë të gjitha këto, pra ne duam të hetojmë njerëzit për ndërtime pa leje dhe të paligjshme, pa standarde, me shtesakate, kur ne kemi një proces zyrtar dhe një ligj zyrtar, të gjitha këto ju jep të drejtën që këto të ligjërohen pa u hetuar. Pra, prandaj vjen tek çështja. Këtu është një katrahur totale që nuk është bërë sot, është bërë në vite. Bregdeti ka filluar të shkatërrohet në vite, ndërtimet pa leje janë bërë në vite, shtesat e katëve në vite, mbyllja e syrit përballë padrejtësive në vite, gjitha gjëra, dhe sot gjëja më e gabuar që mund të bëjmë ne është që të fillojmë të bëjmë drejtësi të njëanshme, arnime të vogla, drejtësi selektive. Problemi gjithë Durrësit është problem shumë i madh. Problemi i ndërtimeve pa leje është problem shumë i madh. Problemi i ndërtimeve në standard është problem shumë i madh. Sot ne kemi një kamban që këto gjëra mund të çojnë në fatkeqësi. Deri dje me mendje lehtësi thoshim që s'ka gjë, se s'do ndodhi as në fatkeqësi. Sot ne dim shumë shqiptarë që thoshin inshallah s'bin në internet me këto që mënyrën se si kemi gërmuar themelet. Sot ne dim që këto çojnë në fatkeqësi. Ne dim që këto shkaktojnë viktima. Çështja është çfarë do bëjmë ne? Dhe ky është problem jo thjesht i prokurorisë, ky është problem i qeverisë, është problem i ligjvënësve dhe është problem i gjithë shoqërisë shqiptare që duhet të ballafaqohet me të gjitha pasojat dhe vendimarrjen si qeveritare ashtu të individuale në shkeljet standardeve të ligjit dhe të një zhvillimi normal të shtetit së drejtës në Shqipëri. Megjithatë, vetëm një fjali të lutameni, sepse në fakt kjo kërkon edhe ngritjen e ndërgjegjës qytetare, sepse në fakt është e drejtë të gjithë qytetarëve që kanë humbur banesat që të fillojnë dhe të denoncojnë përpara prokurorisë, nuk është vetëm detyrë e shtetit, edhe unë që e kam humbur shtëpinë, e kam të drejtën si qytetare, edhe si banore atij pallatit ku është shëmbur shtëpia, që në bashkëpunim me banorët e tjerë të fillojë një proces gjyqësor për kërkimin e gjitha drejtave që më janë mohuar në momentin që pallati im nuk është ndërtuar sipas standardeve, ndërkohë që ti si qytetar ja ke dhënë lekët aq sa ta ka kërkuar ai ndërtuesi, ëh. Kështu që do shkojnë, mendoj unë, duhet shkojnë të dyja paralelisht, se nuk është vetëm çështje e shtetit, po është edhe çështje e ndërgjegjës qytetare. Edhe nga ana tjetër, kjo është një këmban për të gjithë neve, se ne të gjithë kështu i blejmë pallatet, blejmë ajër. Ti ke bler, thua, e kam këtu shtëpinë, ke ky ajrin katën e 8 dhe shtëpia nuk ka filluar themelet akoma. Dhe njerëzit, kjo mbase do t'i bëjnë çik më të ndërgjegjshëm për atë që blejnë, edhe për ta certifikuar deri në fund atë që marrin, se jo të gjitha të këqijat vijnë vetëm për keq, ka dhe ca gjëra që duhet patjetër ta ngrenë ndërgjegjën qytetare të shqiptarëve. Da jap në fund fjalën. Bushat, mendon që do ketë fajtor të vërtet kjo histori, do të merren përgjegjësi, pse jo? Jo, asnjëherë s'ka pasur në Shqipëri fajtor të vërtet për asnjë gjë. E para dhe e dyta, si mund besoj unë të gjithë ato që thot kryeministri që po fotografojnë, njerë po ta ketë bërë prokuroria, shefi ekzekutivit as duhet i di fare. Ku çprova ka marrë, ku i ka marrë dhe si i ka marrë dhe ç'po e ton. Po ndoshta ai lapsusi i Risit është i vërtet që prokuroria dhe ekzekutivi janë e njëjta gjë në këtë rast, mbrojnë njëra tjetrën. E para. Shteti ligjar. E para, e dyta, dakord, ta pranojmë që do bëhet drejtësi. A ka shqiptar që beson se do bëhet drejtësi, kur vetëm nga kjo studio ka një javë që kërkohet, ore është bërë egzaminim për atë pallatin apo nuk është bërë, dhe nuk jepet thjesht një letër, një dokument që duhet jetë një zyrë shteti për problemin më themelor, ka vdekur, ka zënë 20 vetaj. Dhe kur nuk nxjerrin këtë dokument, mendo sa do bëjnë drejtësi për themelet, për beton armen, edhe pse u shëmbën pallatet për cilat kanë dhënë leje vetë.
Shumë e thjeshtë. Fakti që ti e pleje nuk do të thotë që e përgjegjës se ka rënë një pallat, mos ta harrojmë Jo, këtë gjë. varet si e pleje. Dakor, pra. Se janë gjithë shqiptarët... Varet si e, apo si ta kanë zbatuar dhe atë leje. Nuk ka vetë një problem këtu. Janë gjithë shqiptarët jep shteti e certifikon në fund fare. Dëshmitar se si janë dhënë lejet e ndërtimit kudo në Shqipëri nga gjitha forcat politike. Tani, kjo puna diskutojmë për lishmërinë e gjës edhe e vërtet unë jam fakt e thashë Qeveria të lasë për fajtorët, ndoshta nuk është rasti, do ta bëj prokuroria, kështu që atë po them, tash në fillim që qeveria nuk është, por ajo që tha kryeministri është krejt gjë tjetër. Fotografojnë në sensin e evidentimit gjithë provave që e ka nisur policia gjyqësore dhe policia është në pjesë e qeverisë, nuk është pjesë e prokurorisë, për t'i afruar më pastaj prokurorisë prova dhe për të vazhduar hetim. Ajo që kemi thënë fakt gjithë të ditë është që edhe që tash dhe fjalia parë që tash kur erdhe në emision është ne përpiqemi të kontrollojmë krizën. Dhe kriza ka disa prioritete. Kishte problemin e njerëzve, besoj që ja zgjidhëm që njerëzit kishin një sistemim ashtu siç duhet. Ka problemin e evidentimit problematikave dhe një plan të detajuar se si do filloj të dalim nga kjo problematika, kjo gjë kritike e më pastaj të fillojë rindërtimi. Ka planin e rindërtimit, ndërkohë paralelisht me këtë, ka dhe planin e hetimit të shkaqeve, por hetimi është një pistë. Ajo që e tha dhe eksperti dhe besoj që është tani një temë shumë e diskutueshme, është që edhe në kuadër të standardeve që ne përdorim për ndërtim, ka ardhur koha që të me shpejtësi fusim standardet europiane të ndërtimit, që padyshim për mbase janë më të shtrenjta se standardet që kanë qenë deri tani në ndërtimet shqiptare, por ta fusin këtë gjë në një ritëm tjetër dhe në një optimizëm tjetër. Ajo që ka thënë në fakt në debatin edhe në mbledhjen e Komitetit të Rindërtimit kryeministri është që ka ardhur koha që realisht ne të kemi një sistem tjetër shumë mirë, shumë të tepër të përforcuar dhe kjo natyrisht në reflektim të tragjedisë madhe dhe jetëve të humbura. Kjo nuk është. Tani pyetja ishte, do bëhet drejtësia apo s'do bëhet? Ku ka shqiptar që beson që do bëhet drejtësi kur ju e nëzorët gjushin nga dera dhe e futët nga dritarja në bashki, njeriu që ka dhënë 12 vjet lejet në Durrës. Nuk ka dhënë leje gjushin se 12 vjet Durrësi nuk ka pasur plan rregullimi dhe s'ke asnjë leje që të në Durrësit vetëm 2019 në sa leje se ke qenë deputet atje. Jo vetëm leje, po atyre që e leje ishe dhe betonin. Problema se këtu janë bërë, po aja ka shqip gjithë betonin Durrësit në Gjushtako apo jo më por? Po e kupton që është bërë këtu, po çdo djemë bashkima prapë. Dhe ajo që ndodhi në Durrës, dhe ajo që ndodhi në edhe kur je i votuar, dhe kur je i pavotuar, ti do shkosh shkatrosh provat atje, po të gjithë paktën konstruksionet ndërtuara nga kompani. Po më thuaj të vërtetë, dhe e vërteta është, të gjithë ndërtimet e bëra nga kompani, të gjithë ndërtimet e bëra nga biznesi, nuk patën probleme në strukturën e tyre. Ato ndërtesa që u rrëzuan, edhe duhet gjithmonë ta themi që ishte bashkima shpjegon dot është pjesë e jetës qytetit Gjykatjush. Është pjesë e jetës qytetit, më tani mos u merr, po flasim për gjë tjetër. Ata jetës qytetit o kanë vdekur o kanë ikë nga Durrësi. Po ta them që Durrësi sot është qytet ku jetohet. Vetëm ata që kanë hall kokën e tyre po rinë Durrës e bashkisë. Durrësi sot është një qytet i cili jetohet. Mos ta fusim gjën gjithkohon në një thriller që e ndërtoni në detaj. Jo, po flisnim ato bëhet drejtësia apo jo. Po drejtësia. Ti je sigurt që nuk ka, dhe besoj këtu nuk ka as ti dyshime që edhe Edi Rama vetë është shumë dëshiruar, edhe gjithë në tjerë jemi dëshiruar që realisht fajtorët që kanë pasur me këto godina nuk kanë lidhje as me politikën, as me administratën, kanë nevojë që ne të kemi gjykim. Kanë ekskluzivisht lidhje me politikën. Kush është marrë me ndërtim Shqipëri, ka financuar politikën dhe është favorizuar nga politika. Në qoftë se të gjitha këto pallatet kanë një arsye pse janë rrëzuar dhe kanë një hetim për gjithë secilin nga tyre, padyshim prokuroria ta çojë deri në fund. Nuk besoj se edhe ti thua që Edi Rama do pengoj hetimin sepse është rrëzuar ai pallat dhe pse ai nuk ishte në kushte. Jo, po ta them që lidhur me pushtetin, ajo që bën diferencë. Njerëzit e lidhur me pushtetin dhe për ata që kanë dhënë para për fushat elektorale. Po ta them që ajo që bën diferencën ndërmjet ne administratorëve publik, por dhe politikanëve se si reagojnë në tilla rast. Dhe reagimi edhe për sa i përket rregullave. Po mirë më tani, ti nuk e di fare që të them. Dhe reagimi që do ndodhe, përsa e përket vendosjes standardeve të reja, dhe reagimi që ndodhe edhe për të bërë rregullat të reja, dhe mënyrën se si ndërtohet një pallat, dhe raportin që ka projektuesi, dhe raportin që ka arkitekti,
me ndërtusin, me zhvillusin dhe me pronarin, duhet ndryshoj. Pasi ajo që ju thoni, ndërtime pale që ka thonë, edhe një tull të vësh pale, e prish inxinjerinë, edhe një tull të vën pale, po pra, jo, po flasim për drejtësi, po flasim për drejtësi dhe mënyrë tjetër funksionimi. Ai që ka shkatruar katën e parë dhe e ka bërë lokal, duhet bëj përgjegjësi se ka jetën e gjithë banorëve në dorë. Edhe në këtë rast, edhe në këtë rast, nuk është e mirë që ne të gjallim panik në përmjet atyre që kemi. Pra shumë qytetar na vëzhdojnë. Dhe kur ti thua që kryeministri më qef gjuhë, kur ti thua që oligarkët kanë paguar, kur ti thua që politikanët bëjnë ndërtime, kur ti thua që pallatet tjera do bie, kur ti thua që mund të kishte edhe 500 të vdekur, kjo është panik bushati pa bazuar në argument. Letëm gjithë cili të bëjë detyrë. Dhe është shumë e vërtetë, detyra e juaj analizë dhe emisione, detyra e njerëzve është të grenë, është të gjurmojmë gjurmët e krimit, juaj është i fshirë. Por mos bëj prokurorin, bëj atë detyrë për cilën ti ke marrë përsipër edhe publikisht dhe nuk ke 1, 2, po ke 25 vjetë që e bën, për të ngritur teza dhe mendime për cilat të tjerë të gjykojnë. Ka prokurori, por pa shumë kritiko mua qeverin që u përvajtësoj, Masharan që përvajtësoj, kryeministrit cilin u mbështes, nëse ato veprime që a i thot, nëse ato gjëra që ne bëjmë, nëse veprime që ne bëjmë në këto 9 dit, realisht lënë diçka për të kritikuar. Pa të shumë nuk kemi situasht ne të knaqër me gjëra që ndodhë. Kemi ne shumë të tepër, jemi ne shumë të tepër kritik me veten tonë, me gjëra që bëjmë. Kjo së shasi gjëma e kupton që po thua gjëra familje. Që njerëzit, ta njerëz që janë këtu në studia, njerëzit ta shikojnë, duan të gjënë nga ne çfarë do bëhet më mirë, kush janë rregullat e reja që do vendosen në plan. Po njerëzit pallati ishte bëri pa banueshëm dhe lanë njerëzit duhet të marrin dhe për këtë ketër shumë të drejtë. Po dhe këtë duhet të marrësh përgjigje. Por ama po them gjë tjetër, njerëzit nga ne duan të dëgjojnë se si çfarë do ndodhi nesër. Njerëzit nga ne duan të dëgjojnë se si kjo krizë, ja po ta them unë çfarë mendojnë se do dëgjojnë për sektorin që u bën. Njerëzit duhet të dëgjojnë, edhe ata hotelierët që hapën hotelet e tyre duhet të dëgjojnë si kjo krizë do ndikojë në turizëm. Ne mund ta bëjmë një emision më vete, një debat për në prill. Jo më sot, se si do projektojmë dhe si do ndikojmë që këta njerëz, ky kriza e tërmetit, për dëmtimin e stacionit do na ndikojnë në sezon. Po jo më se kjo, po jo unë, po mi më dakord. Pyetja ishte a do bëhet drejtësi, jo a do bëjmë do turizëm. Këtë e diskutojme. Jo më jo, po të them do do bëhet drejtësi. Po dola nga jo pyetja jo do bëhet drejtësi, se nuk më takon mua. Çfarë do bëjmë turizëm? Po mirë më po ta them atë gjë. Pyra si ikën, do të thënë që s'ka normal të bësh drejtësi. Po tash gjë tjetër. Se s'po flisim për turizmin. Ne po flasim për pjesën që i takon drejtësisë. Dhe drejtësia dhe prokuroria ka hapur çështën për gjykuar. Mos bëhemi as unë as ti prokurori, as unë nuk e bëj dot, as ti nuk e bën dot. Ne nuk e dim fakte, ne nuk e dim projekte, ne nuk e dim. Por mos e bëj as unë nuk e bëj. Ti je i qetë për këtë. Por po them që ne na duhet që dakor flasim për këtë, folëm 2 orë për këtë. Të lutem shumë shpejt se kam një publicitare. Marrja e orëve publike dhe folja në këto studio, në këtë televizion. Sa shumë po vjen ti nuk e ke ti nuk pushon dhe gjithë se cilit të lutem merr një pyetje. Të shërbejmë sa të pak qytetarë. Po merr një pyetje. Nëse mendoni duke. Patjetër. Puna jo është një rregullore se si duhet sillen. Nxjerrë qeveria se ka rregullë. Nuk ke problem. Vetëm na foto nëse nuk dihet as zbatoj, nuk do të ishte këtu. Ditë as zbatosh rregullore, prandaj Dakor, ju do i bëni gjithë të planët e mëdha pa diskutim fare. Kam një pyetje. Po jo më do t'i bëjmë që nga dita e martë. A ka marrë vendim qeveria për të blerë helmeta, pajisje detektuese, doreza, këpucë për shërbim dhe emergjencës? Prandaj të thash, ka prioritet. A ka marrë, më duhet di. Qeveria ka marrë vendim për të shëmbur godin. Ka marrë vendim për të bërë për të zhvilluar kombinatin. Ka zgjedhur arkitektin. Pyetja ime është, a keni blerë helmeta për forcat e emergjencës që mos rrezikojnë. A keni marrë apo nuk ka rëndësi? Jo, a keni marrë vendim për të që them unë? Nuk ka rëndësi, i keni bërë gjithë. Ju jeni qeveri e jashtëzakonshme. Një pyetje thjesht. A keni blerë helmeta për vetë punonjësit e emergjencës? Do vlesh përgjigjem. Po patjetër. Po jo. Vendimi i parë, po ta them pra. Po unë nuk dua propagandë.
jo. Po përgjigje për çka ka bërë. E kam për informacion. Pyetja është çfarë ka keni për marrë. gjithçka, pra unë po them keni për gjithçka. Keni shkëlqyer. Keni qeveria zakonshme. Kemi blerë thjesht banale. Jo, nuk kemi blerë. Atëherë nëse doni të jeni të besueshëm, nëse doni kam 2 orë që këtë të them. Pra ka mundësi të blini helmeta, të blini pajisje detektuese, të blini kamera, të filloni të rrisni qenë, të përmisoni ambulansa, përmisoni kemi marrë vendim që atyre të japim shtëpi direkt nga qeveria. Kemi marrë vendim. Ato po i bën me parët tona. Ato po japin me shtëpi, e qeveria parat e taksofaturës dhe blem. Shtëpia, po, bëj diçka për. Kemi marrë vendim për të sistemuar familjet e dëmtuar. Kemi marrë vendim për të dhënë pensionet e familjes. Kemi marrë vendim për të sistemuar të larguarit në për hotel dhe për të vazhduar në mënyrë të shpejtë. Mira shqiptarë ndërkohë kanë kontribuar. Shqiptarë nga çdo sepi botës kanë marrë vendime dhe kanë kontribuar. Kemi marrë vendim për të strukturuar këtë fazë parë. Keni marrë vendim ta reformoni shërbimin e emergjencës, të ndryshoni gjithçka mbas kësaj gjë. Një ditë para se ndodhet tërmeti, hyri në fuqi vendimi i ri i emergjencës. Ligji i ri për emergjencën. Dhe po ta them, në kuadër të edhe të emergjencës, ajo çfarë u provua, pra sistemi i emergjencave civile, sistemi i urgjencës spitalore, sistemi i këtyre shërbimeve të ndërhyrjes shpejtë të menaxhimit. Edhe fal atyre çfarë u bën në datën 21 shtator, pra që ai sistem u vë në mënyrën e thjeshtë në provë, në provën e re të datës 26 nëntor, mendoj që reagoi shumë mirë ose reagoi me në parametra të larta. Le mos themi shumë mirë se do duket sikur mburin vetë, por ama që reagoi. Edhe fakti që gjithë sistemi po çfarë do lloj detaje të këtij sistemi, pra që nga shëndetësia, ndërhyrja shpejtë, arsimi, kultura, nga mbrojtja nga pikpamja e problemeve. Në vendet e shoqërisë e pazhvilluara, forca më e madhe është forca. Mund mbaroj me një sekondë. Mund mbaroj për helmeta tash. Dimë që për ju është banale helmeta. Jo, është prioritet, jo helmeta, po. Të morëm vendime për jetën e njerëzve. Edhe prioriteti ishte që t'i japim njerëzve. Po te helmetat jetë njerëzish janë jetët e ushtarëve, jetët e gjithë. Ne shpresoj që do të ketë një tërmet përsërisë ky. Po s'mund të shpresojmë kështu. Jo, kjo nuk është në këtë javë. Mendoj se në Itali do të ishte dakord po të ishte bërë një tender për Ne shpresojmë kurse ju garantoni. Ja po te kush e vendimi sot. Kush e vendimi sot? Sot vendimi sot. Dakor, ju zot të siguroj që këtë gjë kanë ushtarë të se kur fillojnë të mbledhjen qeverisë në orën 7, kur fillojnë të mbledhjen qeverisë në orën 7, shumë pak nga ju janë zgjuar akoma. Kur jemi zgjuar ne, kur kemi filluar mbledhjen qeverisë sot në orën 7, shumë pak nga ju janë zgjuar. Dhe një nga vendimet e rëndësishme që është për të sistemuar. Kam pyetje, çfarë do të thuash me këtë gjë? Qeveria po ripagju për popullin. Po jo, nuk po ripagju. Po përpiqet të bëjë më të mirë në saj. Po ta them, po të bën më të mirë. Dhe sot një nga shëqimet e mëdha ishte do të kemi mundësi që të sigurojmë çadra, të cilat janë për zonat rurale, janë çadra dimrore. A do kemi mundësi pra natyrisht që mbase s'kemi vlerë helmeta, por kemi siguruar mbështetje për të siguruar çadra për njerëzit të cilët kanë qenë. Po dhe helmeta duhen. Po dakor, dhe helmeta duhen. Po mendoj se ishin top 5 ditë për blerë helmeta. Edhe unë këtë do thoja. Në fakt, ne jemi në një situatë emergjente. Flini më shumë se do ja dim për falenderit. Pse këto 5 ditë janë për bërë planin e kombinatit me Kazamontin dhe se kanë bërë helmeta. Keni vetëm ju dy për të folur këtu tani, një sekondë. Se ka folur me Kazamontin qeveria dhe thati po flasim me Kazamontin dhe jo për helmetat. Ju duhet shkoni edhe të lëvizni nga studio televizive dhe të shkoni takoni njerëzit që të kuptoni se çfarë nuk e kam vetëm me ty personalisht, e kam me të gjithë panelistët në përgjithësi. Edhe duhet shkuar atje për të kuptuar se cilat janë. Po pse mendon se je kaq inteligjenca për ta kuptuar atë që po them? Tani na mbaroj unë atë që them dhe pastaj. Ne do të vemi pranë popullit. Dhe në momentin kur ti takon ata njerëzit atje, atje shikon që ajo që ata duan nuk është ky helmi që hedhim neve nga studio televizive, po ata duan e para njerë duan një lloj sigurie, duan të dinë plane çfarë do të ndodhi me jetët e tyre, se ata mund të jenë vërtet me një hotel shumë të mirë, po nuk do asnjëri të jetojë në hotel kur ka humb shtëpinë, edhe do të di se çfarë do vazhdoj me jetën e vet, me gruan e vet, me kalamet e vet. Edhe ka një specifik shumë të veçantë. Po të pyesësh
me psikologët, gratë dhe fëmijët duan që t'i kthehen jetës pashme, kurse të gjithë burrat përgjithsisht kanë merakun që çfarë do ndodhi me shtëpinë e tyre, që nuk është shëmbur, por ata nuk dinë ende akoma asnjë gjë nëse do shëmbet edhe ku do lëvizin ata. Tani, kjo pjesa e ndërhyrjes psikoemocionale, u mendoj që është një gjë shumë e rëndësishme, edhe do të ftoj edhe ty që të bëje disa panele edhe me njerëz që t'ju thonë njerëzve edhe t'ju japin fjalë mbështetëse që t'jenë specialistë fushës, se kjo është nevoja për cilën ka njerëzit thot, ka nevojë edhe për dëgjuar një fjalë të mirë, ka nevojë edhe për dëgjuar një fjalë ngushëlluese. Është shumë e thjeshtë të bësh kritikun, trish këtu dhe thuash, e ke bler helmetën se ke bler helmetën. E ke bler zjarfiksen apo se ke bler zjarfiksen. E di pse, sepse një zjarfikse, Meritani di shumë mirë, se vjen nga fusha ekonomike, bën 600.000 euro. Tani, qeveria të mendoj që të bëj 600.000 euro një zjarfikse tani, apo 600.000 euro të ndërtoj shtëpinë e një njeriu atje që nuk ka stres. Ja marri 600.000 euro koncesionarëve. Kjo është një çik çështje shumë t'ja marri pasunarëve t'ja kthej të varfërve dhe kjo është histori totalisht e kaluar, se kjo është ajo që sa po the. Po unë mendoj që e gjitha kjo është një çështje që nuk mundet që mbas një jave ne të ngrem gishtin tani dhe të themi kush është fajtori edhe çfarë duhet bëjë emergjenca. Emergjenca është të lidhet njëherë me jetët e njerëzve që janë atje, se nuk janë as pula, as lop, janë njerëz, ata që janë strehuar atje dhe që duan zgjidhje dhe që është çështja e emergjencës. Kështu që përpara zjarfikses, unë në fillim fare do mendoja që të ndërtoja 3 shtëpi dhe pastaj do mendoja për të bler zjarfikse. Megjithatë kjo është çështje prioritare, është çështje emergjencë. Ne po flasim ne po flasim pas një jave sikur që kemi kaluar 3 muaj. Nuk flen gjumë nga Afrika e tërmeteve, se kanë nevojë. Se mund të rinë në rënojat të ngurosur. Po pra, prandaj duhen ato helmetat na tregojnë sot janë bler zjarfikse, janë bler helmeta, dhe nëse ndodh prap kjo katastrofë, kanë takuar personalisht njerëz që kanë jetuar 5 ditë në makinë, se nuk donin të shkonin as në hotel, nga Afrika që kanë ata, më dëgjon çfarë po them? Po të them, kanë takuar njerëz që jetonin 5 ditë në makinë, nga Afrika që kishin edhe portyrë nëpër hotelet, që e kishin mundësi portyrë, nga trauma e jashtëzakonshme, që nuk donin të hyjnë në mën asnjë godinë pas asaj që kanë parë sa Emeria. Prandaj po them që kanë nevojë njerëzit për mbështetje psikoemocionale. Pikërisht pra kjo. Prandaj duhet i tregojmë që ne i kemi gjithë mundësi. Po, ama të heqjen e traumës nuk ta bën asnjë gazetar, edhe asnjë jurist, edhe ta bën një psikolog, ta bën një ndërtues, ta bën një arkitekte si ajo zonja e nderuar, që të qetëson edhe të tregon disa fjalë që pse njerëzit duhet ta marrin dal nga dal gjithë të proces. Ky nuk është një proces që do ndodhi me një të rënd të lapsit, nga sot nesër u ndërtokan pallatet. Kjo do ishte wishful thinking, do donim gjithë neve këtë poshtë. Ajo që po them është, investimet në siguri janë shumë të rëndësishme. Ne themi s'kemi zjarfikse, ndërtojmë 40 kaçe. S'kemi zjarfikse, japim, ndërtojmë kulla, këto janë diskutime që duhen bërë. Jemi vend sismik apo s'jemi vend sismik? Çfarë ndodh me këto kulla kur privati apo pallatin e ndërton shteti, se s'po kuptoj tani. Që përbëjnë frikë të njerëzit janë për të diskutuar. Paralelizmi është, duhet zjarfikse, nuk duhet zjarfikse pra. Se ju thatë nuk duhet. Ti thua ndërton pallate 40 kate, pallatin e ndërton shteti apo e ndërton privati? Kush e jep lejen mi? Po çfarë lidhje ka kjo me lejen? A kemi zjarfikse për 40 kate? Po mund të thotë shteti ndërtuesi bli zjarfikse. Jo, më ta ble shteti pra pikërisht kjo është gjëja. Dhe shteti nëse nuk ka zjarfikse për të vajtur në katë 40 nuk e jep lejen, ose blen zjarfikse dhe e jep lejen, këtë po them. Ose nëse i ka duhet ta thot. Unë mendoj që duhet hapur një diskutim i cili të krijojë ato siguri për cilat po flasim pra. Po kjo është pa diskutim, po kalon mbasi kalon emergjenca. Kto ndodhin mbasi kalon emergjenca, nuk ndodhin kur njerëzit janë të pastrehuar dhe s'din se ku të fuzin kokën. Unë mendoj që kanë diskutime paralele, se nuk mund të qetësohen nesër njerëzit nëse ti nuk u tregon që kanë elementet e sigurisë. Po kjo është diskutim mbas një jave. Okej. Se po flasim mbas një jave, nuk jemi mbas një viti. Po të ishim mbas një viti, do isha totalisht dakord. Diskutimi më i rëndësishëm që ne mund të bëjmë prapë është që të flasim mbi shtetin dhe detyrat që ka shteti. Shteti nuk funksionon si një komitet ku mblidhet dhe u gjyn do merrem me të problem. Shteti ka ministri, ka institucione, ka specialist. Ka një ministri ndërtimit e cila merret me atë gjë, ka një ministri të brendshme e cila merret me atë gjë, ka një ushtri e cila merret me atë gjë. Ky koncepti që ne do t'i lëmë tani gjitha gjërat se do t'i japim ndihmë psikologjike, ka një shërbim të ndihmës shoqërore, ka një shërbim psikologjik e cila do bëjë punën vet, por kjo do të thotë që ne do të blejmë zjarfikse. E para, e dyta është ajo që thash unë për koncesionet është kjo gjë.
Shqiptarët do ta dinë që ne sot që flasim, ka incinerator në Shqipëri që nuk janë ndërtuar dhe shteti i paguan, sepse ka bërë një kontratë që po që se shteti nuk zgjidh problemin e pronësisë, i paguan parat atij koncesionarit pa bërë asgjë fare. Dhe unë po them që sa të paguhet ai koncesionari për punën që se bën dhe ndërtimin që nuk e bën, këto para mund kalojnë në emergjencë civile. Sot ne kemi koncesionari i cili nuk bën fare, kompensohet pa bërë punë, sepse kështu janë kontratat e koncesionit, pra paguhet pa bërë asgjë fare. Sot ne kemi para që vend për shpenzime luksi, para që vend për projekte fasadash që nuk janë ndërprerë dhe gjitha gjërat. Ka një gjë absurde. Sot ke gjithë botën dhe ke gjithë shqiptarët të cilët po heqin para nga kursimet e tyre, kanë ndryshuar dhe ata mënyrën e jetesës, kanë ndryshuar dhe ata mënyrën se si i menaxhojnë financat e tyre për t'i dhuruar Shqipërisë për dalë nga kjo krizë, kurse qeveria shqiptare nuk ka para për t'i marrë nga këto, për t'u marrë me... Do flasim për parat në pjesën tjetër. Do ta jap fjalën më njëherë për parat publike, parat e donacioneve, ku do të gjenden parat për disa nga momentet më të rëndësishme, të cilat i zbuloi kjo krizë dhe ky tërmet. Publicitet dhe rikthehemi të flasim në pjesën e fundit. Rikthehemi, jemi live në Open, nderuar teleshikues, do të flasim, kam vetëm 10 minuta kohë për të folur për parat, se kështu vajti kjo punë. Tani, parat janë shumë të rëndësishme në këtë bisedë edhe fondet publike. Edhe në fakt është një debat i cili duhet të thëmë fare hapur, ajo që bëm dhe në buxhetin e sot, se ne sot kaluam buxhetin e shtetit. Dhe në parime, dhe në të gjithë vendimarrjen që morëm, nuk goditëm asnjë nga prioritetet e zhvillimit të këtij vendi. Dhe në vendimarrjen që morëm sot në parlament, në propozim të qeverisë shqiptare, ishte fare i qartë diskutimi që nuk do të ndërpresim investimet që kanë të bëjnë me zhvillimin e Shqipërisë. Tërmeti padyshim krijoi një moment të rrezikshëm, tërmeti padyshim kërkon një sasi të caktuar parash për ta përballuar atë, dhe për këtë qeveria shqiptare jo vetëm po punon me partnerët, jo vetëm po punon me donatorë ndryshëm të këtij procesi. Nuk ndalim shërbimet për rindërtimet, ta kryeministri sot. Këto po them do, por ama po ashtu jemi të përgatitur që brenda skenareve të buxhetit të shtetit ne të vazhdojmë procesin e rindërtimit edhe të qosim vetëm me mbështetjen tonë dhe me buxhetin e shtetit. Kam vetëm një pyetje, Klosi, që ti jemi që konkret. Ajo që ne nuk duhet që ta abuzojmë fakt me atë çfarë ne kemi mundësi dhe atë që ishte biseda për helmetat, është që padyshim ka prioritete, padyshim që ka edhe për llogaritë gjëra, por dhe shtete më të fuqishme se ne, dhe shtete të cilat janë shumë të sofistikuar në këtë problem, gjyqëzohen nga të tilla ngjarje. Nga fillimi në fund nuk duhet harrojmë se tërmeti datës 26 në të paktën për gjeneratën tonë ishte një ditë. Nuk ka ndodhur kur dhe do zotit ndodh përsëri sa ne jemi gjallë. Tani sa herë kemi përsëritur këtë gjatë emisionit, dakor, se kjo është një lutje që e bëjmë ndoshta shumë shpesh tani. Kjo është e vërteta. S'ka nevojë ta bëjmë me zë gjithkohë. Çdo shtet dhe shtetet më të fuqishme ka ndodhur, ka kolapsuar dhe ka pasur humbje të mëdha edhe ka pasur humbje të mëdha Amerika në kuadër të përmbytje. Fundjava ndryshe ka marrë një vendim që nuk i bashkon fondet me qeverinë. Dhe ajo që kërkuam ne, sapo ka dalë nga një mbledhje dhe fundjava ndryshe nuk i bashkon fondet e veta. Po dakord, ma ajo është vendimarrja e tyre. Ajo që ne nuk kërkojmë të bashkojmë fondet. Edhe kjo në fakt është ne duam që ne duam që edhe kuadër të debatit që bëm sot, edhe në këtij kuadër të debatit që bëm, nëse lekët do përdoren për aty ku do kryeministri apo ku do i gjithë komuniteti, është ajo e ngritjes komisionit të rindërtimit. Komiteti i rindërtimit, i cili do të kërkojë të vendosin prioritetet përbashkëta. Dhe qoftë se fundjava ndryshe do që të ndërmarrin një aktivitet të saj. E mira do ishte që të ishim të gjithë në një plan, dhe këtu s'ka asgjë të keqe. Jo, s'jam kundër planit, ata janë kundër bashkimit të fondeve. Dhe ajo që ne afruam të parët ne si qeveri, ajo që afruam të parët si qeveri, është që veprimet tona të jenë në sy, në transparencë dhe në këndvështrim të çdo njëri që do të gjykojë mbi aktivitetin tonë. Dhe atë kërkuam dhe besoj që unë isha pjesë e asaj tryeze dhe fundjava ndryshe edhe Fondacioni Paraleli Elvis Naçit, edhe të gjithë të tjerët ishin të gatshëm që transparenca të jetë e përbashkët dhe të transparenca askush nuk besoj që është kundra që të jemi që të gjithë të gjykojmë se çfarë do bëjmë dhe kush është prioritetet. Dhe në këtë kuadër, ajo që besoj është për tu vlerësuar në këtë moment, është se pa humbur kohë
duhet në bërë të gjitha skenaret. Dhe pa u përkoj, gjithë se cilin nga ne, institucionet e administratës publike, në kuadrë të funksionimit të tyre, në kuadrë edhe të dramës të 26 nëndore, në kuadrë edhe të probleme që dole 26 nëndore, të duhet të marrim të reflektojnë, dhe buxheti i shtetit, e vetmja gjë që u ndërpre në buxhetin e vitit 2020, ishin pagesat për mjete transporti, pagesat për zyra, pagesat për orendit zyrave. Shifër nuk kemi akoma, shifër totale nuk kemi akoma, faturë financiare nuk kemi akoma. Po fatura financiare, po si e prisi faturë financiare, kush mund ta bëj? Për ajo që kemi bërë, dhe kjo është ndryshe përsëri, është në kuadër të dakordësisë që kemi edhe me partnerët, edhe me atë çfarë kemi nga BE-ja, është që mënyra e përllogarites së kësaj fature do të jetë formulë standarde, dhe ne ishim takim këto ditë edhe me UN-in, që do të jetë formulë standarde si e llogarit dhe si e pranon BE-ja dhe UN. Nuk do t'ja marrim para popullit, thot kryeministri dua sikronin gati, që ta komentojmë. Do them edhe një tjetër, në qoftë do të realizohet një fjali. Në rast se të realizohet konferenca e donatorëve, siç është premtuar nga BE-ja dhe marrë përsipër nga Franca në 2 javëshin e parë të janarit, është shumë e rëndësishme që ne të shkojmë atje me një faturë dhe me projekte të përcaktuara se ku do të shkojë ky proces i rindërtimit. Dhe për këtë përpunojmë dhe për këtë duhet të jemi të gatshëm dhe në mes të janarit besoj kur do të kemi një... Në mes të janarit, ky është deadline-i për faturën financiare përfundimtare. Në mes të janarit do të kemi një... e donatorëve. Pritet të jetë konferenca e donatorëve, dhe deri atëherë natyrisht do të shkojmë me projekte, do të shkojmë me faturë, dhe do të shkojmë me kërkesa prioritare të kësaj faze të parë. Çfarë thot kryeministri për buxhetin? Buxheti angazhon një fond afro 20 miliard, për i cilave 13 miliard janë lekë si transfert nga të ardhët buxhetore dhe 7 miliard janë të ardhura nga donacionet e ndryshme, por e gjithë kjo pako e parë është një alokim fillestar. Po ju them sot, dhe të gjoni mirë të, ta të gjoni mirë të gjithë që ne do ta programojmë të gjithë procesin sigur të mos marrim as i lek nga bota. Të gjithë. Dhe do e bëjmë. Busha, do të gjejmë lekët, herë thot 500 milion, 1 miliard, sigurisht që fatura do jetë jo e vogël. Nuk ka asnjë shifër. Do jetë e rëndë, po ka vetëm parashikime, po dhe unë pikërisht këtë nuk kuptoj. Kur je në fazën e të bërit një plan, nuk di sa ke dëmin dhe nuk di sa lek do të duen për të zhdëmtuar dëmin. Çfarë bën kryeministri? Ka një propozim nga ekonomistë ndryshëm dhe nga opozita. Mund të hiqen para nga koncesionet, nga marrëveshjet që ke ti me oligarkët. Unë nuk po them as që Rama ka ndarë lek me ata, as që duen lek të fushatës, as një gjë. Po hyn në një ekonomike të pastë. Si mund ta përjashtosh ti këtë si version, ndërkohë që ti thua që unë kam bërë ftesë për një konferencë donatorësh. Se mundet një janar që thot Klosi, del kryeministri dhe thot sa lek më duheshin, unë i sigurova me donatorët dhe nuk kam nevojë të pres koncesionet, t'i prek koncesionet. Pra, i gjeta lekët. Po si pa e ditur sa lek do thithësh, ti thua, kjo është tabu. Kjo fiks të bën të mendosh që aty ka një gjë zezë mbrapa, se ajo s'ka filluar akoma ajo rrugë e Milotit. 300 milion euro i ke vetëm aty, nga sa është nga 20 milion euro. Ndërkohë duhet zhvillohemi. Do t'i gjejmë në mënyra të tjera. Do zhvillohemi, si mund të ndalojmë zhvillimin, thotë kryeministri. Nuk është zhvillim fare, po prap meru me principin. Do me kush është principi? Ti pse vendos një tabu kur nuk e di sa lek do thithësh? Prit njërë sa lek, do shta ti kompensojnë gjitha ta donatorët dhe thua, unë edhe mund t'i prekja koncesionet, por tani doli e panevojshme, se unë ja ku i gjeta lekët, u tregova diplomatikisht shumë i zoti dhe i mora lek. Po pa e ditur sa lek do marrësh, ti thu jo, pakti me oligarkët nuk preket.
që këtu ka mungesë transparence dhe që këtu ka një gjë që bëhet në tonë dhe pas kurizit qytetarë. Fare shkurt fakt se ka thënë Rama disa herë këtë punë, po vetëm për hir debatit. Nuk ka pak me oligark, ka pak me shërbimet që i afrojnë qytetarëve. Dhe qoftë ti thua që mbase ka ardhur kohë që ne mos ta bëjmë check-upin, ne mendojmë që duhet ta bëjmë kontrollin e faljas për qytetarët. Qoftë ju mendoni që sepse qytetarët nuk të erdhën dhe doli Ilir Beqa dhe tha, e di pse s'erdhën qytetarët se i trëmbi opozita. Pra ti dhe le koncesionarit më shumë se shërbimi që kishte bërë. E Arbit, ne mendojmë dhe kemi bërë të gjitha propagandën e nevojshme. Rruga e Arbit, po dhe kjo që se kemi filluar dhe rrugë tjera që kanë bëjmë me zhvillimin e vëndit. Ajo që i takon një mazhorancë, që i takon një qeverisë, i takon njerëzit që ka marrë përsipër drejtojnë një vënd, edhe kanë votën, se kjo është shumë e rëndësishme për ta tonë. Dhe janë gatshëm ballafaqohen për këto votë. Dhe janë gatshëm, mos harrojmë që nuk mund vendosi për gjithka një njeri i vetëm. Mos harrojmë, nuk është njeri i vetëm. Po mirë, këto tani ti e thua një njeri i vetëm. Ne po themi një qeverisë, një mazhorancë. Ai buxheti sotëm mori. Mund t'i gjente lekët, po ai pa gjetur lekët thotë kjo nuk preket. Po jo më tani se kjo histori është edhe t'ia sqarojmë njerëzve. Ne jemi një mazhorancë, jemi një parlament, votuam sot të gjithë deputetët në princip, në parim dhe do të votojmë dhe ne për ne datën 19 dhjetor buxhetin e shtetit, për të bërë gjitha ndryshimet e nevojshme edhe në kuadër të krizës së tërmetit, por ama në asnjë rast një mazhorancë e përgjithshme nuk mund dorëzohet dhe të lëjë vendin pa zhvillim, duke u nisur nga kriza. Kjo është parimore. Jemi një mazhorancë e cila ka marrë po jo më këtë e ke ti tani, e ke fiksacionin mbi këtë ti ndërton të gjithë debatin tonë. Mi pra po ta them prapë që ti ke debatin tonë publik, ke ndërtuar e pe gafën e kryeministrit me traun e rrugës Kombit, nuk hiqet ta trau dhe për ata që sjellin ndihmë. Koncesionarit e ki, u detyruar në presion publik koncesionar. Ja, pra kush është njeriu që vendos tek në qoftë se ti vazhdon ta bësh të pjesë e debatit, ka ndryshim shumë madh për ty që ke detyrën vetëm të flasësh dhe për ne që kemi detyrën qeverisin vendit. Për ty që ke detyrën të kritikosh dhe për ne që duhet ta çojmë vendin përpara. Për ty që ke vetëm fjalën tënde dhe debatin këtu në emision dhe për ne që kemi marrë përsipër qeverisin Shqipërinë dhe për ne që pas një vit, ne kemi interesin e të gjithë qytetarëve shqiptar. Ne përvajsojmë interesin shumicës qytetarëve. Ne përvajsojmë interesin shumicës qytetarëve që na kanë besuar dhe na besojnë sa herë që ka proces zgjedhor. Për një vit do të shkojmë në zgjedhje. Ti vazhdo. Kjo nuk është fare vërtet. Ajo çfarë kërkon ti është ndërprerja e shërbimeve bazike për qytetarët në kuadër të një debati. Dhe di shumë mirë, sepse ti e di shumë mirë që kjo gjë nuk mund ndodhi. Ti e di shumë mirë që nuk mund ndërpritet shërbimet kaq qytetarëve, edhe pse kriza e tërmetit ishte shumë e rëndë, por ama në kuadër, po u është gjithë edhe u vë prapë. Edhe koncesioni i rrugës së Kombit dhe koncesioni i rrugës së Kombit është një nga koncesioni që shkopu i kronikën në rrugën Kombit, dhe sa investime ka marrë, dhe sa shërbime afron ajo rrugë, dhe sa i shërben zhvillimit vendit ajo rrugë. Ajo që kërkoni, ajo që kërkoni si masa populiste për bllokuar zhvillimin e vendit nuk ka për të ndodhur. Dhe për këtë ne kemi besimin e shumicës së shqiptarëve të dëshmuar me votë. Ju zhvillimin e keni parabit me gravitie. Pak muaj për të votuar dhe kemi besimin e plot që përsëri do të fitojmë. Falë edhe kësaj mënyrë që po menaxhojmë krizën. Ta gëzoni. Sepse këto ditë janë ditë që gjykojnë. Dhe këto ditë janë të shkojnë se si ajo mazhorancë, ajo qeveri, ata njerëz që marrin përsipër qeverisin vendin, gjykojnë për karshime prive që ndërmarrin. Dhe jo fjalëve që thonë kudo qofshin ato fjalë. Merë dhe këtë pyetje se nuk kam kohë. Problemi është që po abuzohet me këtë punën e ne nuk ndryshojmë, nuk ndalojmë shërbime ndaj njerëzve. Mazhoranca, por mazhoranca. Kjo është mënyra se si ata nuk duan të prekin asgjë nga interesat që kanë krijuar, se po të marr një shembull thjesht fare. Shqipëria është i vetmi rast në botë që bën check-upin 10 vjet rresht. Në botë check-upi është bërë një herë në 10 vjet, ne e bëjmë çdo vit 10 vjet dhe është
është rast unikal në botë. E para, dyta është një shërbim I cili është vërtetuar që nuk ndryshon asgjë në gjithë botën ku është bërë, është vërtetuar shkencërisht. Mendoni ju pra. Një sekondë, unë pra them unë. Shkencërisht është vërtetuar që nuk parandalon. Kjo nuk është fundi në tan. Çfarë mendoni nuk është e vërteta? Po dakord, po mund të flasë unë me njerëzit. Po thash, unë mendoj. Po pra, unë mendoj unë. Po kështu. Pra unë dhe gjithë bota dhe shkenca e botës ka vërtetuar që check-up nuk e ul vdekshmërinë. Nuk e parandalon nuk e ul vdekshmërinë e njerëzve. Një, e para. E dyta, është I vetmi rast në botë ku check-upi bëhet për vit nga e para. Në botë bëhet një 10 vjet dhe për smundje caktuar. Dy, nuk e kanë gabim se ky është fakt. Po ky koncesioni I rënja në mënyrë drastike e infeksioneve nga... Nuk I di këto gjëra, këto janë dhënat tuaja. Ju vetë flisin, këto janë të dhënat tuaja. Jo, mos ngrihen këtë tani. Ke koncesionin e laboratorëve. Që I cili kosto e të cilvi është 10 fishuar. Po pra po, është 10 fishuar kosto e laboratorëve. Kushtonte 1 lek, tani me koncesionarin kushton 10 lek. Po jo me kjo shumë gabim. Koncesioneve është kjo. Që të gjitha kostot e koncesioneve janë abuzive. Ne ndërtojmë rrugë 10 fish, pra ne përkërkojmë para Francës dhe kur vini t'i thoni Merkelit na jep para se s'kemi për shqiptarët, du t'i thoni ne I bëjmë rrugët 10 fish më të shtrenjtë që bëni juve. Po se që mendon ti më në Po kështu është fakt, se këto janë fakte. Ekzido ta shpjegoj Shqipërinë ashtu siç është e vërteta. Dhe jo sipas asaj që mendon ti. Mund të them diçka. Zakonisht qeveria e shpjegon vendin e vet keq. Njerëzit media e shpjegojnë siç duhet. Zakonisht qeveria përdor propagandë. Fjala ime e gabuar. Fjala ime e gabuar. Veprimi I gabuar I qeverisë drejtuesve politik dhe administrativ të qeverisë gjykohet me vot. Fjala juaj nuk besoj se... Jo, nuk gjykohet me vot. Ky është një diskutim që... Gjykojnë dhe media, gjykojnë dhe njerëzit, nuk gjykohet me vot. Mendon Eritan, kurse firma ime gjykohet, ti mendon, kurse firma e qeverisë gjykohet. Jo me vot. Ti mendon Eritan, gjykohet për shteti, jo. Kurse shteti ka detyrën parsorë të veprojë dhe të administrojë të mirën ose menaxhimin e këtij vendi. Për mua është e mirë, për ty nuk është e mirë. Por ama sa herë një herë në 4 vjet ne votojmë. Një herë po deshet në 2 vjet se ka të zgjedhje lokale. Dhe për sa kohë ne marrim besimin e qytetarëve për të bërë atë çfarë ne mendojmë se është më e mira këtij vendi, pra shkon ne jemi të Po ju, si me zgjedhje, si pas zgjedhje, gjushin fusti në bashki. Po mirë më kjo është tani historia. Gjushin fusti, si me zgjedhje, si pas zgjedhje. Me të gjitha të këshia dhe botës në emër të popullit janë bërë. Të gjitha autokratët që thonë në voton populli. Të gjitha ata që thonë në voton populli. Pyetja e Enit është, a duhet ndërprerë shërbimet nga kriza, apo duhet vazhdojmë që të menaxhojmë më mirë dhe më fort burimet e këtij shteti, aq I vogël sa është, me ato probleme që ka, por me perspektivë të qartë, në datë europiane, në datë ekonomike, në datë një vendi I cili zhvillohet me standard caktuar ekonomik. Mos harro pikën, të lutem, se nuk kam Kjo është pika pra, çfarë do bëjmë me baratë shqiptarëve? Pyetja janë të gjitha që vlen, do t'i diskutojmë se nuk kanë mbaruar emisionet dhe sigurisht kjo është një çështje që do të vazhdojë, do doj zgjidhje, çështje caktuara do duhen zgjidhje të ndryshme. Një nga mënyrat se si, për shembull, kjo kosto e madhe publike apo që do të vinë përmjet donacioneve mund të ishte në një farë mënyrë eliminuar ishte ajo e shoqërive të sigurimit. Shumë ekspert kanë thënë që në shumë vende të botës funksionon ideja e sigurimit të shtëpive, ndonjëherë edhe sigurim I detyruar, pra si një lloj takse nga shteti, që më pas këto para t'i merren privatit dhe të mos detyrohet shteti t'i paguaj. Pa diskutim që për kontekstin shqiptar ka problematika nga më të ndryshmet, por ky është një version. Gjithsesi, disa prej banesave që janë të shëmbur të qytetarëve të ndryshëm, apo disa prej hoteleve të ndryshëm kanë qenë të siguruar dhe kompanitë të ndryshme të sigurimit kanë paguar dëmet menjëherë për këto banesa. Do t'ju ofrojmë tani një material nga shoqëria e sigurimeve Alpsik pas tërmetit të 26 nëntorit dhe atit shtatorit, një material që rrëfen se si kjo kompani I është përgjigjur klientëve pas këtyre dëmtimeve që kam patur. Vetëm reportazhi që do të shikoni tregon që vetëm ditën e parë të 26 nëntorit, drejt zyrave të kësaj kompanie të sigurimit janë pritur rreth 500 telefonata dhe më pas grupi punës I kësaj shoqërie I përbërë nga inxhinier e tjerë kanë dalë në terren edhe për të bërë ato verifikimet për cilat ne kemi folur deri tani, pra të dëmeve dhe për t'i evidentuar dhe për të bërë bilancin dhe certifikimin e tyre. I ndiqni reportazhin për të mësuar më shumë rreth aktivitetit të
shoqërisë së sigurimeve Alpsig këto ditë pra të tërmetit të 26 nëntorit, por edhe të atij të shtatorit. Ne bashkë do të shihemi javën tjetër. Kjo ishte Open Personte. Faleminderit zoti Klosi, faleminderit të gjithëve. Të ndjekim tani këtë material. Faleminderit zotit Baballëku që ishte me ne në lidhje të drejt për drejt. Të shohim materialin mbi shoqërinë e sigurimeve Alpsig. Fatkeqësia më e madhe tërmeti i ditëve të fundit tash më kaloi, përveç se shkatërroi banesat, mori dhe jetë njerëzish. Në të dyja rastet, dëmet shpirtërore dhe materiale janë shumë të mëdha, por një pjesë të dëmtuarve duket se nuk janë të vetëm në këtë situatë. Kjo fal një investimi të papërfillshëm që kanë bërë për sigurimin e shtëpisë apo të pronës, pranë kompanisë së sigurimeve Alpsig. Kjo e fundit në ditët e vështira të këtyre njerëzve nuk ka qëndruar duar kryq në pritje të atyre që do të trokasin në derë me policën e sigurimit, por ka marrë nismën e evidentimit në terren të dëmeve të klientëve të saj. Alpsig, pjesë e Kastratit Group, shoqëria e cila operon në treg për 15 vitesh, ka ekspozimin më të madh për sa i përket sigurimit vullnetar të pronës dhe banesave. Në sigurimi vullnetar Alpsig, ze vendi në dytë në treg dhe për periudhën janar-tetor 2019 ka raportimin më të lartë për vullnetarët, 24.44%. Shoqëria Alpsig është shoqëri lider në tregun e sigurimeve dhe ne jemi kompania lider në sigurimin e pronës dhe për këtë fakt ne kemi pas një ekspozim të lartë në zonën e goditur nga tërmeti. Megjithatë, dua të vlerësoj faktin që ne menjëherë kemi ngritur grupet e punës. Tashmë operojnë terren 10 grupe punet përbërë nga inxhinierë dhe specialistë, cilët po evidentojnë dhe po vlerësojnë në vend dëmet e shkaktuara. Dëmshpërblimi në kohë dhe kundrejt procedurave të rregullta dhe në favor të klientit ndon se një proces i munguar për Alpsig prej më shumë se 3 vitesh vlerësohet si një çështje që ka marrë një zgjidhje të plotë dhe përfundimtare. Të gjitha procedurat e ndjekura nga kompania janë totalisht transparente dhe favorizojnë klientin. Statistikat tregojnë se ky proces ka ndikuar ndjeshëm në rritjen e kënaqësisë së klientëve, zgjerimin e bazës së klientëve besnik dhe rritjen e numrit të klientëve për të gjitha kategoritë e produkteve dhe shërbimeve. Periudha ekzekutimi dhe mbylljes së procedurave të dëmeve të vogla është minimalisht 3 ditë, ndërsa për dëmet e tjera me vlerë të konsiderueshme, periudha ekzekutimit dhe mbylljes së çështjes shkon mesatarisht 30 ditë. Kompania Alpsig, pjesë e Kastratit Group, lider në treg për sigurimin e pronës, është shoqëria e parë e sigurimeve që shpreh publikisht planin e masave në lidhje me menaxhimin e situatës për klientët e saj, të cilët janë pajisur me sigurimin e banesave nga tërmeti dhe katastrofat e tjera natyrore. Nga dëmet e mësipërme, një pjesë e konsiderueshme e banesave të siguruara me bankë dhe një pjesë e bizneseve të identifikuara nga shoqëria Alpsig kanë bërë të mundur sigurimin e pronës në shoqërinë e sigurimeve Alpsig. Përpos kësaj, ende nuk ka një ligj detyrues për sigurimin e pronës, ndërtesës së banimit apo objektit të biznesit, siç ekziston në vendet e tjera të botës. Vlen për të theksuar fakti që pjesa më e madhe e këtyre klientëve të siguruar pranë shoqërisë tonë është siguruar nëpërmjet kërkesave të bankave financuese që kanë dhënë kredi për klientët tanë, qofshin këta individ apo biznese. Do të ishte shumë herë më mirë nëse sigurimi i pronës do të ishte bërë në masë nga ana e klientëve dhe pikërisht nëse do kishim një sigurim masiv, atëherë kostot më të mëdha të kësaj ngjarje katastrofike do të përballoheshin nga industria e sigurimeve. Industria e sigurimeve operon tashmë prej 20 vjetësh në tregun shqiptar, duke ofruar kapacitete të fuqishme financiare për të përballuar ngjarje të tilla për masave. Është angazhuar krejtësisht dhe garanton që ashtu si ngjarjen e shtatorit, ne do të marrim gjitha masat bazuar në qëndrueshmërinë tonë financiare si dhe partneritetin e fuqishëm që kemi me risiguruesit tanë, për të paguar në kohë reale dhe për të paguar në masë të kënaqshme dëmshpërblimet për klientët tanë të siguruar. It is difficult to say. Of course, it's not only the
Jo vetëm nga shkalla Richter, por edhe nga intensiteti, tërmeti në Shqipëri ishte i tmerrshëm si nga fakti humbjes së jetës, por edhe nga dëmi ekonomik financiar. Të gjithë të siguruarit e Alpsig mund të jenë të qetë që do të marrin të gjithë dëmshpërblimin për dëmin e secilit, pasi Alpsig mbështetet edhe mbi një risigurues si Hanove Re, një nga kompanit me potencial të padiskutueshëm. Ne jemi AON, kompania intermediare më e madhe në botë në fushën e sigurimeve, dhe jemi krenar që kemi një bashkëpunim prej disa vitesh tashmë me Alpsig. Ne kemi si objektiv të japim të gjithë mbështetjen e nevojshme që të mbulohet e gjithë shuma e dëmit, dhe Alpsig të mund të dëmshpërblejë në kohën më të shkurtër të mundshme të gjithë të siguruarit e tij. Kjo është filozofia jonë. Nëse ka një dëm, kompania duhet të paguajë atë dhe të ndihmojë të siguruarit në mënyrën më të shpejtë. Insurance company shall pay the claim as soon as possible to help the people. Shëndetje Utron. Tërmeti 26 nëndorit ka qenë një ditë shumë e tmerrshme, besoj për të gjithë, dhe unë e kam përjetuar shumë keq. Shpinë edhe siç e shikoni edhe ju vetë që ka ndodhur gjëra, plasaritje, dëme edhe pak më të mëdha nëpër mure. Kanë ardhur, i kanë bërë të gjitha vlerësimet, të gjithë foto në të gjithë pjesën e shtëpisë, edhe presin tani që të vinë, sepse edhe Alpsiku ka shumë ngarkesë. Atëherë tërmeti i shtatorit mua më ka zënë në shtëpi. Nga i moment direkt të nesërmen kam kontaktuar me Alpsikun, sepse pjesa e sigurimit ka qenë jo sepse kisha një detyrim, po thjesht ka qenë vullneti im që unë isha e siguruar. Edhe mbas kontaktimit me Alpsikun direkt kanë ardhur në shtëpi, kam bërë paraqitjen e tyre, vlerësimin të gjitha, dhe mbas 2-3 ditësh kanë ardhur dhe ustallarët që kanë rregulluar shtëpinë. Ja sugjeroj çdo familjari e çdo të riu që ka marrë një shtëpi vet, që çdo kush duhet ta ketë siguruar shtëpinë e tij. Sepse jo vetëm nga gjërat natyrore, por nga çdo lloj rreziku. Atëherë më njëherë pas së tërmetit kemi ardhur personat përgjegjës më të afërt. Kemi ardhur për të konstatuar dëmet. Për fat të mirë, dëmet nuk kanë qenë strukturale, kanë qenë pjesën e fasadave. Kontaktuaj brenda datës 26 nga kompania. Janë ngritur grupet e inspektimit për tyre, së bashku me ne kemi bërë inspektimin me detaje të gjithë dëmeve që janë shkaktuar. Një ngjarje e ngjashme ka ndodhur edhe me 21 shtator. Ne ka ngrit një strukturë të vetëm, janë bë konstatimet e dëmeve edhe jemi dëmshpërblyer në kohë. Nuk është ndoshta e hishme të mësojmë nga gabimet të tilla, kaq tragjike, por të jesh i siguruar. Ne me eksperiencën tonë nga Alpsig jemi shumë të kënaqur edhe i ftojmë gjithë partnerët që të marrin masa të tilla, sepse nuk ka kompani, nuk ka biznes që mund i përballojë vetë këtë lloj dëmtimesh. Për mendimin tim, unë tash i dal pension, unë ja kam lënë djalit amanet edhe vajzës, se edhe vajza bën siguracion më herë mas mirë. Sigurojmë tash një mjet, një makinë, dhe nuk sigurojmë gjithë këtë pasuri dhe gjithë këtë pronë. Për mendimin tim, për mua kompania Alpsingut herën e parë mu ka gjendë, po thush në mënyrë rufe. Dhe i kam tërheq lekët më në gjysmësore nëpërmjet llogarisë bankare dhe objektin e kam riparu. Për mua është një nga kompanitë më serioze dhe më të shpejta. Dhe është mirë, i bëj thirrje që të gjithëve, sado pak prona që mund të kenë, le të siguroj. Për të ulur sado pak panikun e krijuar nga tërmeti, shoqëria Alpsig ka sensibilizuar stafin e saj dhe ka ngritur grupe të specializuara për t'i ardhur në ndihmë jo vetëm klientëve, por të gjithë konsumatorëve që kërkojnë informacione rreth menaxhimit të situatës së ndodhur. Sigurimi për ne është një proces. Rrezikut i përgjigjemi me përvojë, përgjegjësi në çdo sekond. Tashmë në Alpsig, lidhur me aktualitetin, funksionon një help desk dhe janë vënë në dispozicion që në mëngjesin e ditës së post tërmetit 3 numrat telefoni dhe kontaktet online info@alpsig.al të shoqërisë për të denoncuar njoftuar lidhur me dëmet e mundshme të ndodhura
në zonën e Tiranës dhe të Durrësit, Lezhës, si dhe rrethinat e zonave të prekura nga ngjarja. Situata të tilla natyrore shoqërohen me ekspozim të lartë të rreziku, për shoqëria e sigurimeve Albsig ka kapacitetin e lartë të qëndrueshëm financiar, si dhe aftësinë paguese për të dëmshpërblyer të siguruarit plotësisht, edhe në ngjarje shumë fishme të mëdha se kjo e ditëve të fundit. 10 grupe të punës, tashmë të pozicionuara në terren për të evidentuar dëmin dhe për t'i ardhur në ndihmë klientëve të shoqërisë, janë ata që bëjnë të mundur dhe sensibilizimin e njerëzve për situatën e ndodhur. Denoncimet e dëmeve të deklaruar deri më tani në Albsig, ndryshe nga tërmeti i shtatorit shoqëria e sigurimeve Albsig, ka një ekspozim shumë të lartë kundrejt dëmeve të pronës që shkaktoi tërmeti i mëngjesit të datës 26 nëntor. Një lumë telefonatash vijojnë kundrejt numrave të lënë në dispozicion për të siguruarit dhe me çdo rast po merret në shqyrtim për të vlerësuar dhe dëmshpërblyer në kohën më të shkurtër të mundshme. Deri tani në Albsig janë denoncuar rreth 500 kërkesa dëmesh përmes telefonatave dhe grupeve në terren. Por si procedohet në rast se sigurohet vullnetarisht një apartament? Nëse një apartament kushton 100.000 euro, çmimi i siguracionit për këtë banesë varion nga 100 euro deri në 200 euro në vit. Objektivi ynë kryesor gjithsesi mbetet shërbimi i saj më i mirë ndaj klientëve. Për këtë qëllim është ngritur edhe një njësi operacionale në zyrat qendrore të kompanisë. Nga kjo njësi koordinohet dhe procedohet për çdo informacion që vjen për kërkesë për dëmshpërblim, me mbledhjen e dënave dhe shërbimin sa më parë klientëve tanë. Gjithashtu për të siguruarit individ, të cilët kanë siguruar banesën e tyre pranë shoqërisë tonë, ne kemi prezantuar një procedurë krejt thjeshtësuar të paraqitjes kërkesës për dëmshpërblim, me qëllimin për të evidentuar sa më parë dhe paguar sa më shpejt klientët individ. I gjithë qëllimi kryesor jon mbetet që këta njerëz, pra që kanë dëmtime serioze në pronën apo banesën e tyre, t'i kthehen sa më shpejt normalitetit.